Helicopter Clan Cursori Controlorin Nizet Familia Criminale. Të nderuar të lishkues, më mbrëma, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur. Unë jam Eni Vasili, jemi live në faqen tonë të Facebookut, Eni Vasili Studio e Hapur, live stream në Balkanweb. Në Balkanweb keni edhe sondazhin dedikuar Studios Hapur, ku mund të votoni dhe në fund të emisionit do të shohim perceptimin tuaj për një temë shumë të rëndësishme. Një temë aktualiteti, një temë që vjen prej ngjarjeve të ditës dhe janë pikërisht të deklaratat e ambasadorit amerikan Donald Lu që duket sikur kanë trazuar edhe një herë ujrat e politikës së ditës. Kjo për faktin se Donald Lu foli më shqip se ndonjëherë tjetër, edhe pse shqipja e tij në fakt është shumë e mirë dhe që kur ka ardhur jemi mësuar ta dëgjojmë të flasin në gjuhën tonë. Foli shqip, foli troç. Katër klane kryesore kontrollojnë 20 familje kriminale që menaxhojnë operacione kriminale që përfshin trafikime të tipit njerëzor, shantazh, vjedhje makinash dhe pastrim i parave. Këto kanë qenë fjalët e drejtpërdrejta të ambasadorit Donald Lu. Çfarë ishin këto deklarata të forta? Kujt i drejtoheshin? Dhe pse pikërisht u bën në këto momente? Çfarë paralajmërojnë? Cilat janë përgjegjësit për këtë situatë që ai e përshkruan me nota shumë të errta ku duket sikur krimi ka zaptuar skenën në vend. Ju prezantoj më një herë të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Me mua është Flamur Noka, deputet e Partisë Demokratike, ish ministri i Brendshëm. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me mua. Ulsi Maja, deputet e Partisë Socialiste, kryetari i Komisionit të Ligjeve. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirësu gjeta. Faleminderit që jeni në duelin e së hënës, pasi formati së hënës është pikërisht formati i duelit. Në lidhje drejt për drejt kam gazetaren e News 24-s, Klodiana Lala. Mirëmbrëma, Lala. Mirëmbrëma. Në fakt un thash foli më shqip se kur, je dakord me mua? Foli shqip troqe dhe qartë, besoj më qartë se asnjëherë tjetër dhe realisht konfirmoi atë alarmin që prej ditësh në fakt edhe mediat po e japin që territori shqiptar në fakt nuk po kontrollohet më nga policia e shtetit, por në fakt po kontrollohet nga bandat kriminale. Do e filloj me një pyetje, po dua një përgjigje të shkurtër nga ty dhe më pas me një herë fjala për të ftuarit e panelit të sotëm. Katër klane kryesore që kontrollojnë 20 familje kriminale. Kemi emra? I themi dot? I themi emrat. Në fakt është e vështirë të thuash emra, jo sepse është çështje frike, por sepse prokuroria, të paktën e cila heton, është organi i cili që kryen hetimin, nuk ka realisht prova për të vërtetuar gjitha ato deklaratat forta të ambasadorit amerikan. Në fakt, të gjitha deklaratat e ambasadorit amerikan Donald Lu thuan për ditë në kafene mes njerëzve në biseda, mes prokurorëve, mes gjyqtarëve, mes politikës, por në fakt janë vështira të artikulohen, sepse këta njerëz të botës krimit, të cilët realisht po kontrollojnë gjithë vendin dhe që po kontrollojnë gjithë trafiqet e paligjshme, janë njerëz të cilët kanë një background shumë të rrezikshëm kriminal nga një ran, por nga ana tjetër kanë mbështetje shumë fort politike, kanë resurse të jashtëzakonshme financiare, gjithashtu edhe një pushtet të jashtëzakonshëm. E në këtë kënd vështrim është shumë e vështirë për të flasësh për emra konkret, por sigurisht gjatë debatit mund të flasim për disa emra të cilët aktualisht ndodhen prapa hekurave dhe të tjerë të cilët realisht janë duke hetuar nga prokuroritë. Jo vetëm ajo e krimeve të rënda, por edhe prokuroritë e tjera. Në fakt ka qenë vetë Donald Lu i cili ka folur sot në ruar teleshikues edhe për emra konkret apo jo Lala. Megjithatë, ndjekim fillimisht një insert të parë me një nga pikat kryesore atë të 20 familjeve dhe katër klaneve që sipas ambasadorit amerikan kontrollojnë operacione kriminale në vend. Katër klan kryesore kontrollojnë 20 familje kriminale që manëgjojnë operacione kriminale ku përfshihen trafiku njerëzor, shantazhi, vjedhje e makinave dhe pastrimi i parave. Vendi mbjetet në rrezik domethënës nga pastrimi i parave për shkak të korrupsionit të kudo gjendur dhe një sistemi ligjor të dobët. Do të marrja si përfaqësuesi i majorancës në këtë studio. Çfarë konsideroni këtë deklaratë? U shqetësuat për saj? Është një deklaratë e bërë në 20 vjetorin e shkollës magjistraturës. Dhe normalisht një deklaratë e bërë në shpinë e drejtësisë është mesazh i qartë për sistemin e drejtësisë. Pastaj pse jo edhe për gjithë klasën politike shqiptare? Sepse në këndvështrimin tim krimi si 4, 20 familje, 40 familje apo 70 familje ka vetëm një emër, krim.
dhe ka vetëm një ngjyrë. Dhe është përgjegjësi e shtetit të përballet jo në një ditë, jo në një kohë, por është një proces dinamik dhe është një detyrë e shtetit dhe e gjitha qeverive që do të vinë me votën e lirë shqiptarëve të përballet me krimin. Kështu që ambasadori ka folur dhe herë tjera. Natyrisht politika shqiptare në momentet caktuara i vlerëson, i merë shumë seriosisht gjërat kur u a thonë, e kemi ne shqiptarët të që kur na i thonë të hujët, këto gjëra, na duket sikur ka ndodhë hataja, por në fakt, lufta me korupcionin, krimin organizuar, apo në fund-fundit, lufta për ndërtimin e shtetit ligjor në Shqipëri, është një proces që nuk ka filluar sot, ka filluar me kohë, dhe është një proces i gjatë. Është një proces i gjatë ku ka mëkat të gjithë klasa politike. Pra ju nuk bini një mëkat ndryshe nga të gjithë para situatës sot, e qartë. Do të ishte marrëzi që në mpleksin e fenomeneve kriminale të caktuara të drejtohet gishti tek njëra palë apo tek pala tjetër, sepse lufta ndaj krimit dhe fenomeneve negative në një shoqëri demokratike ku vepron vota e lirë është përgjegjësi e çdo qeverie. E kuptoj. Zotë Noka? Në fakt, ajo që tha ambasadori Lu është shumë e rëndë. Është një alarm që tregon që në Shqipëri krimi ka vënë shtetin në thundër dhe shteti në Shqipëri është i nështruar dhe i dorzuar. Ajo që unë dua të theksoj është fakti që këtë që tha ambasadori sot, unë gjykoj që ka pak dëvënuar, pasi me fjalë të tjera dhe pak më të zgjeruar e ka thënë Departamenti Amerikan i Shtetit në deklaratën e vetë, por them që është pak e vonuar pasi kemi 4 vjetë ne si opozit që këto gjëra kemi thënë. Këta alarm kemi ngritur, këto shqetësime kemi bërë prezent. Është përgjegjësi e gjitha qeverive, thotë Zoti Manja, nuk është përgjegjësi vetëm e ty 4 vjetarit. Do të bëjë dhe komentin në shtesë. Ajo që thotë Zoti Manja, me dy gjëra nga ato që tha Zoti Manja, unë bje dakord. E para që Zoti Manja tha, unë nuk komentoj numrin e bandave, sepse në Shqipëria janë bërë shumë banda se janë pak vështirë numërohen dhe të komentohen, dhe bandat janë në çdo qytet, pavarësisht se ambasadori i ka përmbledhur më të rrezikshmet, bandat janë në çdo qytet të Shqipërisë, situata është e njëjtë në çdo qytet të Shqipërisë sot, gjithçka jashtë kontrollit të shtetit, gjithçka jashtë kontrollit ligjit, gjithçka në kontroll ban. Por do të kundërshtoj zotin Maja në një pikë që tha tek ngjyra e krimit, jo, ngjyrë mavi krimi këtë radhë. Komplet ngjyrë mavi. Nga ushtari më i fundit i krimit organizuar në Shqipëri, deri te kapot e krimit organizuar kanë vetëm një ngjyrë, ngjyrën mavi. Dhe kjo është e faktuar, dokumentuar, e kemi thënë, e kemi faktuar në 4 vjet të opozitës kaluar. Këtë që po ju them sot. Dhe po vazhdojmë çdo ditë ne si opozitë, Partia Demokratike të ngrejë këtë alarm dhe të faktojë. Nuk është e rastësishme kjo lidhje dhe kjo ngjyrë, sepse e kemi thënë që në 2013-ën kemi vënë alarmin dhe tashmë është e qartë dhe publike si drita e diellit që ishte Edi Rama, lideri i opozitës në 2013-ën në atë kohë, sot kryeministër, që në gjithë turin e tij në Shqipëri, nëpër Shqipëri, qoftë edhe në fushat, drekonte dhe darkonte me të gjithë grupet kriminale në çdo qytet të Shqipërisë, duke ju dhënë garanci, dhe këtë se themi sot, e kemi thënë edhe në 2013-ën, e kemi thënë vazhdimisht. Duke ju dhënë garanci, duke ju thënë që ju s'keni takuar ndonjëherë kryeministër, do jem unë nëse kryeministër, ja ku m'keni. Dhe cila ishte garancia? Garancia ishte shumë e thjeshtë. Duke vënë një ushtar të krimit të organizuar në krye të Ministrisë së Brendshme siç ishte Saj Qorri, dhe i cili pastaj i hapi dyert krimit në polici, ndërkohë krimit në parlament dhe në gjithë instancat qeveritare ja hapi dyert Edi Rama. Edi Rama. Dhe sot Edi Rama dhe majoranca
nuk po bën asgjë më tepër, vetëm se është e detyruar të paguaj haraçin krimit që ka sjellë pushtet dhe që e mba në pushtet. Po do japim një herë fjalën Manjës, po, nëse kishte diçka. Do të flasim për banda. Po? Le të thot kush të doj. Qoftë edhe një organizatë kriminale të lidhur me Partinë Demokratike. Qoftë edhe një. Ndërsa unë mund t'ju them numërohen të gjitha në çdo qytet Shqipërisë, që nga këto që ka përmendur ambasadori Lu, ato 20 familjet që unë nuk i di kush janë, por të gjithë strukturat e krimit organizuar në dispozicion të Edi Ramës dhe Partisë Socialiste për zgjedhje, dhe sot janë Partia Socialiste, pushteti i saj, në dispozicion të tyre. Manja, po? Po, unë vazhdoj të qëndroj idesë që krimi ka vetëm një ngjyrë. Po pra, ngjyrë më vijë. Ngjyrë më vijë. Ndërsa, argumentat e zotit Noka, unë mund t'i hedhë po është vetëm një fjalë. Zoti Rama dhe kjo majorancë, jo më larkë se para 2 muaj ishin para qytetarve shqiptarë, dhe këto që thotë zoti Noka, tha ja ua kemi thënë shqiptarve për 4 vjetë nga 2013 deri në 2017, i thanë edhe kur ishin në çadër, i thanë edhe një muaj zgjedhje, dhe përfundimisht shqiptarët me datën 25 qershor, edhe pse ua tha zoti Noka për ditë nga mëngjesi i darkë, edhe pse ua tha zoti Basha, edhe pse ua tha zoti Berisha, shqiptarët me datën 25 qershor i dhanë jo pak sa shumicë, po 74 mandate. Dhe di pse i dhanë? E di pse i dhanë? Ky është haraçi. I dhanë sepse ky është haraçi, i dhanë sepse paguat para, nuk është i kërcënuat me këto banda, i terrorizuat me këto banda. Dhe i bëhet ka marr PD. Dhe i bëhet që të shkojnë në rrjesh me vota, i detyruat. E kupton tani një njerëz me një logjikë normale, e din, e kupton shumë mirë që 200.000 vota nuk blin. Ka nevojë për një logjikë, kështu çfarë kjo? Nuk blin. Që zbrit poshtë lagjeve të Tiranës, zbrit poshtë banda në çdo qytet. Në Durrës, zbrit poshtë në Elbasan, një qeveri, zbrit poshtë në qeveri, në Saran, që e pranon zbrit në Vlorë dhe do të shohësh qytetarët që të gjithë të konfirmojnë 1.000% të gjithë juristi. Ka gjithë janë gjëra që vijnë publike. Një qeveri që përballet me fenomenin. Ku ke përballje? Ka vullnetin për ta luftuar fenomenin. Ku është ky përballje? Tani, ku është ky vullnet? Un pa më thuaj një këtë, një që thon këta. Një më një. Në 4 vjet një më thuaj, një. 4 vjet. Ore një muaj. Një. Dhe një më një. Këtyre, më thuaj një. Ka dhe absurditetin brenda tani sfundi. Një. Se nga sabotues të vettingut, ditën e ajde për shpikur një kaos vdekur u bën në kalorësit e vettingut. Dhe në mënyrë paradoksale sot ishin prapë gjykatë kushtetuese. Ishin gjykatë kushtetuese po për ligjin e vetin pastaj me suportin e tyre. Për krimin këtu. Ja këta janë ata që kanë momentin për ka për fyty. Kështu që dhe ju ka për fyty për me frymën. Krimi është nuk po qeverisni ju. Ta ka nuk po qeverisë krimin etnik shqiptar. Po në këtë vend qeveris krimi shqiptar. Qeveris krimi organizuar. Në mes Londrës këta. Kjo e ka detyruar. Ndërkohë që krimi ka detyruar ambasadorin Lu. Mund të jesh shqiptar, mund të jesh kines, megjithëse me vonesë mund të jesh. Prapë ka detyruar edhe sot. Je kriminal po ke kryer një vepër penale. Dhe po ke kryer një vepër penale duhet të përgjigjesh me drejtësi. Dhe mos haroni, nuk është vetëm përgjegjësi e majorancës dhe e policisë shtetit lufta ndaj krimit. Është përgjegjësi e gjithë aktorëve dhe agjencive të zbatimit ligjit. Dhe opozitës. Dhe le të mos themi, le të qëndrojmë këtu. Përgjegjësia jona. Është prokuroria, është policia, është sistemi drejtësisë. Prokuroria që ke qenë ti tas mosh. Patjetër, opozita me retorikë politike e nxit krimin. Policia, mo zotri, se ti ke nuk ke qenë prokuror ti për vete. Kështu që ore ti ke qenë prokuror për vete, po nuk bërit. Po nuk përgatiti policia dosjen, çfarë do të thosh ti, mo zotri? Ke qenë prokuror si? Ti ke qenë prokuror. Se ke edhe është turp që për ty që ti ke qenë prokuror dhe nuk ve gishtin plaka aty ku është plaka, po transferon plagën. Ku është plaka? Ta them unë ty zoti. Po ma trego pak. Ta them unë. Plaga është tek lidhja e politikës me krimin. Kjo është plaga që vuan sot shoqëria shqiptare. Jo, ta them unë pse. Ta them unë zotri. Dhe di sa më. Ta sqaroj edhe 25. 200.000 vota më pak. Ta sqaroj edhe 25. Po, më po. Se 300.000 bleve ti edhe 100.000 kërcënove. Me banda, po më zotri, po. Ke ble mo, ke ble. Me paratë e drogës, ke ble gjithkund. Ke ble kudo, ke ble edhe ti në Bathol. Nuk kanë kimar as i gjë më në këtë çështje. Kudo, ke ble. E din shqiptarët tek në cep. Po shqiptarëve kanë kimar. Se më nuk, se më pas zgjedhjeve me qytetarin jot nuk ishte buzëqeshje. Po po rrite ishte buzëqeshje. Sepse e dinte që do të vite një ditë dhe po më të gjitha. Se janë ble natyrisht që kanë përgjegjësi të banda. S'ka si ket buzëqeshje tonë sa e ndodhi krimi, se kanë përgjegjësi para shqiptarëve. Janë 10 mijëra shqiptar që nuk kanë guxuar drejton të kujtit të votimit. Sepse ndarë nuk ishtë kuaj shta u shtarte e bandave të uaj dhe ju thonin mos guzoni në esëm ju pati këtë ndimë. Ky është realitetin, mërë zotri. Nuk e kam pa. Ky është realitetin. Se i keni mbars, i keni ushqyër, dhe tash ju kanë kapë profyti.
Tash jeti çajin boju. E bërtimja nuk është argument. Madje ke ti që e funit. Të lutem. Lolot krimit më. Jo, ju jeni sot. Lolo, ju më vani një SMS në celular. Ju më vani një SMS në celular se që vjen kryetari tuaj i në vakt. Nuk është argument. Të lutem. A di pse? Se ju keni borxh. Dhe ato strukturat e krimit organizuar është e vërtetë. E din shumë mirë. Ju kemi se borxh ju të hyn borxh ti. Jo, jo, kryetari as i borxh keni ju. Pa ne s'po do me ditë kryetari dhe kryeministri jot për kryetarët. Se ju ka asi borxh qytetarëve, sepse qytetarët jo tonë. Ne e thonin nëpër tavolinë ju. Qytetarëve ju kemi borxh sepse sa i kemi bletë, sa i kemi marrë me dhunë, nuk është. Ju kemi borxh krimit. Nuk është argument. Të kthehemi te krimit. Dhe kjo është qeveria që po bën. Se nuk po shoh kthehemi të bëhet me një punë për qytetarët e këtij vendi. Por vetëm për vetëm shërbim ndaj krimit. Kthehemi te argumenti. Jo, unë do të kaloj pak sa qetësohet dhe situata në studio. Tek Ludiana Lala, gazetare ajo në lidhje të drejtë për drejtë, dhe pyetja është e njëjtë. Sipas teje, në këto deklarata të ambasadorit amerikan, krimi ka ngjyrë apo jo? Me thënë drejtën, krimi ka vetëm një ngjyrë dhe është ngjyra e zezë, por mendoj që kanë mbështetje mavide dhe mbështetje blu. Nuk pajtohem me zotin Noka. Ata mund të më thuash si do ta pranoj. Po të më thua, jo më thua. Kan mbështetje blu. Jo, më thua. Nuk keni qenë ministër, lutem. Kur fillon dhe ti zonj. Ti je gazetar investigative dhe ti ke informacione. Kur fillon dhe ti, kur fillon ti kërcen pufti, ti ke bicikletë. Ose bicikletën e krimit ose bicikletën e bandës më thuaj. Më thuaj si ti ke. Sepse krimi ka vetëm një ngjyrë mavide. Dhe vrasit të kryekomisar Britan Damaj, strukturë kriminale në këtë që është e lidhur vrasit me partinë demokratike, qoftë me kryekomisar Britan Damaj, drekonte me zyrtarët më të lartë policisë së shtetit. Çfarë çfarë di çfarë di? Ju keni qenë ministri i brendshëm, të lutem. Ne më zonjë opozita ashtu që është përgjigje. Ta dëgjoj. Po tu detajuara. Zoti Noka, nuk është nuk duhet të shërmuesi. Drejtori e gishtin atje ku është për të drejtuar. Do ta drejtoj vetë, do ta drejtoj vetë. Dhe kjo ngjyrë është ngjyra mavi. Ka vetëm një ngjyrë që është ngjyra e zezë dhe ka mbështetje blu dhe mavi. Ju keni qenë ministri i brendshëm dhe nuk pajtohen as pak me ju kur thoni që nuk kanë dieni për 20 familje kriminale shqiptare. Ju zotri i dini shumë mirë kush janë familjet kriminale shqiptare, por për shkak të lidhjeve të forta politike. Jo vetëm me forcën tuaj, por edhe me Partinë Socialiste, këta banda kriminale dhe këta kriminalë nuk preken. Jo vetëm me ne, por me njëri dhe me këta. Më lër argumentat ti, më lër ti marrë argumentat. Ju keni qenë ministri i brendshëm, ti je kapur dhe ti, më vjen shumë keq ose zgjon, ose nuk guxon. Ose nuk guxon. Po ku ka shqiptar që të besoj këtë që thua ti më parë? Ku ka shqiptar që të besoj që krimi që ka lidhur me PD-n? Po kush e ka denoncuar këtë vit e krimit? Po PD-ja ishte pushtet që i çojnë tira banda të fatit, si kush i çojnë banda? Banda të krimit organizuar këto që kanë lidhur me Rama. Ku çojnë banda të demokratike? PD-ja apo Rama? Ka qenë ish kolegu juaj në parlament, Yudi Manjani, i cili tha që Klement Balili, të lutem. Ose bëj një ndryshim të kapatur se ke pendi. Se të kri një ka vetëm një gjurë, më gjurë ma vijë. Zotin Noka, po të adëgjojnë një gazetare dhe do se pse nuk ti mundë e lare, të le u lëratë. Ajo është gazetare investigative dhe nuk është s'ka informacion. Ajo është e kapur politikisht, o është e kapur në aspektin kriminal, që nuk thot do të nuk u zotë thot vërtetër. Duhet të thot vërtetër. Dhe ne ajo tha dhe blu dhe dhe... Ma thua një, unë po të këto që tha, këto që përmëndi ambasadori Lut, gjithë strukturat organizatë kriminale, me ka kanë lidhje? Ta dëgjojmë pra. Me Edi Ramën. Më gjej një strukturë të krimit të organizuar në Shqipëri që ka lidhje me Partinë Demokratike dhe unë ta pranoj se kanë. Ta dëgjojmë më mirë. Po. Në 2008 opozita e kohës akuzonte Partinë Demokratike për mbështetje direkte për nga ana juaj për Emiliano Shullazin, po flas nga forca juaj politike. Vrasi, të lutem, në 2008, vrasi i kryekomisar Dritan Lamajt. Është fotografuar dhe janë fakte publike, duke drekuar me zyrtarët më të lartë të policisë së shtetit. Ashtu ë? Çfarë është kjo? Lidhje krimit organizuar me strukturat e policisë së shtetit. Po pse më vaj? Kush e bëri deputet? Kush e bëri ata që drekuan e bën deputet apo e bëri deputet Edi Rama më vaj? Cila janë banda kriminale që ju keni kontribuar? Po të lutem pra, më thuaj me kush ata të thotë? Më thuaj arrestimin kriminal. Të hedhësh në gullaja vazhdo. Unë jam duke thënë. Vrasësit e komisar Dritan Lamaj. Kush i futi në parlament? Edi Rama, atëherë me kë pas ka pas lidhje? Si? Vrasit e komisar Lama, kush i futi në parlament? Edi Rama. Zyrtarët e lartë të policisë. Ti nuk është se di se e di ti shqiptarë. Po ti nuk do. Zyrtarët e lartë i përkisnin forcës tuaj politike. Atëherë kujt t'i kanë këta? E kujt i përkasin? Ku vrasit i kishte parlament dhe deri ditën, ditën që u aratis për Kroaci dhe për Holand, ka drekuar me kryeministrin Puk.
Arben Froku. Nuk ka drekuar me mua. As me Sali Berishën, as me Luzin Bashën. Ka drekuar me, me kryeministrin tënd. Dhe unë përse personi kryeministri, jenë anuar. Si ministri i Brendshëm, më numëro 5 operacionet më të rëndësishme që ju keni bërë. E përsoni, e përsoni, e përsoni, e ndanoj policia kroate, po të lutem pra, më fit me fakte konkrete. Nuk është ndeshme, nuk është ndeshme dhe normale, nuk është ndeshme dhe normale, që ju është ndeshme dhe normale, nuk është ndeshme dhe normale, që ju është ndeshme dhe normale, e di Rama, që to i din gjithë shqiptarët, ti e shumë e lirë të mos i dish, ose të... Po të pak të shko për ndryhyrje, po në sy, më jep një përgjigje për pyetje që po të bëj. Këtë perde më vi, pastroja dhe shqiparelisht. Më jep përgjigje për pyetje që po të bëj. Ju keni që ministri i brëndshëm, më thuaj një emër të njohur botës krimit që ju e keni dërguar prapa hekurave, zotin Noka. Emiliano Shullazi. Është pyetje direkte. Emiliano Shullazi pyetë direkte. Kush e dërgoj? Po, sa qëndroj? Policia, policia dhe qeveria e Partisë Demokratike. Një, ta dhe mund prit ta serion. Po, po, ma serion të gjitha. Prit ta serion, banda e Durrësit. Nuk është, kur është daluar? Aldo Bare, kur është daluar? Ministri i Brendshëm. Ajo merit i përket të ndjerit të kolodashit. Ke ngatruar ca gjërë, prit pita se ajo merit të sërën dhe lekto prala, lekto prala, lekti le. Ta se shumë mirë të kolodashit, të kolodashit, të kolodashit, ka meritin e plot dhe ka qenë ministri i Partisë Demokratike dhe jo ministri i Joti dhe Asi Tiranës. Qartë? Dhe po të themun ty, në kohën ku unë kam qenë ministri i Brendshëm, të gjitha bandat kanë qenë para të banda që i sot flitet se janë lidhura gjitha me kupolin e Partisë Socialiste, kanë qenë para drejtësisë dhe ka qenë vetëm Emiliano Shullazi që hyn dhe doli dhe prap në kohën ku unë kam qenë ministër, policia e ka ndaluar dhe ka çuar para drejtësisë, do t'i dish ti këto, dhe nuk ka pas banda në kohën e qeverisë së Partisë Demokratike që të livadhisi kështu dhe aq më tepër, të terrorizonin dhe të kërcënonin çdo qytetar këtij vendi. Okay, qartë. Nuk pajtojmë fare me ju të drejtë. Jo, qartë. Nuk pajtojmë fare me ju të drejtë. Atë thash, operacion syt. Ti shohë gjëra si janë, dhe mos i shih vetëm me gjumë. Zotë Noka, ta lëm të flasë. Ky është realiteti, jo të flas, por të flas realitetin. Do të flasësh këtë flamuri ajo. Ky është realiteti sot. Dakor, bre, dakor. Ju ke secili ka realitetin e vet. Ky është realiteti sot. Dhe sot ku janë të gjitha ato banda që u arrestuan dhe u çuan para drejtësisë në vitin 2005-2006. A mund më thot, zonjusha, ku janë? Dhe kush të nuk u liruan deri në 2013, po sot janë liruar të gjitha. Kush i liroi? Të gjitha në urdhër politik dhe të gjitha nga Tirana. Pse? I shërbejnë dhe ta sjellin pushtet. Pse Shqipëria sot është në thundrën e krimit? E di pse? Sepse i shërbyen e Tiranës, e sollën në pushtet dhe sot i kërkojnë haraçin ka për vitin. Është nuk ka mundësi e Tirana dhe kjo qeveri nuk mund të luftoj krimin. Kjo është arsyeja pse ne kemi filluar të propilojmë një paketë anti-krim. Se të vetëm Partia Demokratike mund të vendos ligjin dhe vitin pushtet. Zotë Noka, qëndrua 8 vite në pushtet. Vetëm ju, ju lutem, po Lala. Zotë Noka, qëndrua 8 vite në pushtet dhe dihet bilanci. Atëherë jeni për të kthyer edhe një herë tek situata aktuale ku është krimi organizuar dhe çfarë po ndodh aktualisht në Shqipëri. A është e vërtetë që ka një përkeqësim situatës kriminale në vend? Kjo nuk ka fare vend për diskutim. Sigurisht që ka një, lutem pra, Noka, po mos ma ka, mos e afaso opozitën. Nëse më ndërhyj, do të pasoj opozitës për vetë ju. Atëherë nuk është vërtet se ç'është, po ai si ç'është, sipas si ç'është pa lente, pa lente ma vjen edhe. Të lutem. Po të lutem pra, a ka një përgjegjësim situatës kriminale pa diskutim që po? Dhe pse vjen kjo? Sepse mbështetja politike për të bërë çefin pas zotit Noka është shumë e lartë. Por kjo nuk do të thotë që krimi organizuar lindi sot në këtë kohë dhe erdhi sot. Ka patur dhe do të ketë gjatë gjithë kohës mbështetje politike. Jo, ja, do jo, këtë që do të ketë, ka patur do të ketë me kujdes. Ka patur kohën e këtyre, ka, por nuk do të ketë nesër. Se është situata kriminale në këtë derëgje dhe pse ka sjellë këtë reagim kaq të ashtu? Sepse bashkëpunoi me gjithë ballat e Tirana, i liroi nga burgu, i përdori për fushat, tashi sigurisht që kanë haraçin. Kjo është situata. Ta mbaroj argumentin. Por zotri, si që keni përdorur ju? Jo, jo, ku? Po thoja që situata kriminale është katastrofike. Ne i quam para hebrave, që përdore jashtë i quash ti çon para hebrave. Zyrtarët më të lartë të policisë së shtetit, sipas të gjitha të dhënave që vijnë nga organet ligjzbatuese dhe nga institucionet ligjzbatuese, rezultoi në një masë dërmuese të përfshirë në grupet e narkotrafikut. Dhe ky është një problem shqetësues që zoti Gjafaj ka premtuar që do të bëj veting polici dhe kjo besoj do të jetë vetëm rruga e vetme. Të lutem, vetëm kjo do të jetë rruga e vetme për të bërë edhe shkëputjen
e krimit nga policia dhe nga politika. Për momentin kemi jeni disa qytete shumë të rëndësishme të cilat realisht kanë kontrollin nën kontrollin policor. Kemi Vlorën që është problematike, kemi Elbasanin që është shumë problematike, kemi Durrësin gjithashtu që është problematik. Ke gjithë Shqipërinë problematike. Që është gjithashtu problematike. Zoti Noka, pak më parë më tha që unë jam njeri i shitur. Në fakt unë jam gazetare shumë realiste dhe po a them gjithve në sy si të majtëve ashtu edhe djathtëve. Problemi është që ju nuk mund vini këtu dhe thoni që për 8 vite ju luftuat krimin organizuar. Sigurisht në fakt, shumë banda kriminale ju mbështeten. Gjithë ato që po terrorizojnë vendin kanë qenë para hebrave në kohën kur ishim ne. Eksponentët më të lartë të Partisë Socialiste. Që ta kuptosh, jam shumë e qartë sepse unë jam një gazetare që të paktën në 10 vite të jetës time trokaz çdo ditë ndryshe nga ju, që nuk e keni idenë si emërtohen institucionet e shtetit, unë trokaz çdo ditë në prokurori, unë trokaz çdo ditë në gjykat, unë takoj çdo ditë njerëz të cilët flasin dhe kuptojnë shumë herë më mirë se sa ju qeni në parlament. Situatën kriminale. Jo, absolutisht. Mos më qaj. Absolutisht, zotëri. Rigertën përdore për qëllimet e tua politike, jo për situatën kriminale. Zoti Manja, akuzat ishin edhe për juve, a? Unë në fakt duat flaset merë mi. Jo, edhe për juve ishin kryesisht për këta. Akuzat gishti drejtohet këtu. Unë duat flaset merë mi. Tek mazhoranca dhe tek qeveria. Po ju nuk keni pa. Jo tek ulsi ju. Ju nuk keni asifaj, ju keni qenë të kulluar në gjëra. Absolutisht po, ta them. Jo, jo pse s'po rëndish ka, di pse s'po. Jo, Zonja Vasili. Pjesë realiteti tjetër. E di pse nuk pranoj. Për sa kohë nuk kam lidhje kriminale, për sa kohë s'kam pas kur ndikim kriminal. Të lutem. Unë apo forca ime po që përfaqësoj, unë nuk kam çfarë pranoj. Pse? Sepse faktet janë fakte. Në kohën ku Partia Demokratike ka qeverisë, të gjitha këto banda kanë qenë prapa hekurave. Sot, kush i liroj dhe kujt i shërbyen? Shqiptarët e dinë, atëherë pse duhet çfarë të bëjnë? Pranoj gjatë pa qenë ata e komisionit ligjeve. Po. Na marrin vesh shqiptarët në fakt. Sepse me fitarë zoti Noga jemi çdo ditë na ende aty, kemi mundsinë, ja kemi marr dorën tani dhe deri në 3 natës, ja këto gjëra ju themi shqiptarëve, por në fakt ka marr të merremi vesh sepse na marrin, na kuptojnë qytetarët shqiptar. Kur thash në fillim që krimi ka një ngjyrë, unë nuk do të desha që në këtë bisedë të bijem në kurthin ju dhe ne. Këta dhe ne. Sepse po që puna se çfarë ka ndodhur. Ke dashur të shihësh realitetin, por ky është realiteti, s'ke çim. Krim shtetëror qeverisën e këtyre. Krim shtetëror. Dhe në kohën kur kanë qeverisur këta, krimi ka goditur shtetin. Ka goditur uniformat. Për çfarë e kemi? Në kohën e këtyre, krimi ka goditur dhe mbes policisë. Për çfarë e kemi? E dini çdo të thot, ja ti marr me radhë. Po. Vazhdo. Në kohën e këtyre, kur them ka patur krim shtetëror, kapaku ishte 21 janari. Të mbyllët. E dyta, gjithë mbajnë në Lazaratin, kur krimi, droga, goditi helikopterin e Guardia di Finanzas me oficer policier e helikopter. Po them, në Elbasan ka godit 12 policë në drejtori e policisë, ta ktheu makinën për tjetër me goma për tjetër tim drogo pralla me mbreti. Është vrarë njeriu me arrest në shtëpi, duke qenë i ruajtur me policë te dera. Krim shtetëror, me suport dhe me bekim policor. Po ku shkoj? Ku përfundoj? Tani, përfundoj burg. U arrestua. Nëse do bëjmë në kurthin e këtyre shifrave. Se çfarë ngjyre ka? Askuan pa drejtësisë të gjithë. Krimi ka vetëm një ngjyrë. Askuan pa drejtësisë, mos zotri. Në kohën kur isha unë me policin, të cilën të mit Partisë Demokratike, askonin çdo njëri që bënte vepra penale shkon të pa drejtësisë. Shqipërisë në shpinë. Ne kemi ti pa drejtësisë. Dhe nuk hiqet me retorik politike. Asnjë. Sepse zoti Noka me të gjithë të tit ka qenë një mur pushat dhe nuk doli të denoncoj. As ky, as zoti Basha, nuk e pashun, hyj me një parcel me kanabis, dhe thot, ore, unë lideri opozitos ka marrë sot në Durrës, apo në dajt, dhe jam parcel të kanabisit, këtu, po nuk i bëjnë këto, e di pse nuk i bëjnë? Nuk i bëjnë. Unë kam shku në aeroport, po të të në të o zotri, opozita ka shku në për aeroportet e drogës, për zotri, e tim të regonë mu bimën. Opozita me paket antikrim. Po bimën narkotike ka, e qikon zonjën ti, zonja se këse njës një të nëve bimën narkotike, në kone që e vë një stënë e jasodhën zyrë, mor zotri, a e mërë vesh tja, po, e qikon zonjën ta luftojmë krimin zonë. A shashi eri dhe i nëzyu këtu, mo. Por, se nuk luftojmë krimin kështu të përmenda. Këm tja rrëtë. Jo, e lagu se lagu. E lirë, kjo band me ju, kjo band me ne. Gjitha me ju, gjitha me ju. Shteti është në përbalin bashdushme me krimin zonë. Të gjitha shëpim tuaj, të gjitha me ligje tuaj, të gjitha që ndë e njëra, të gjitha. Se është çështje vullneti lufta ndaj krimit, nuk është çështje banka. Po këtë po them më vonë. Fal. Ke vullnet. Ku ka partner ndërkombëtar? Jo, ju keni bashkëpunim me Bashkimin Evropian. Ju e para s'keni bashkëpunim me gjithë asnjë ministër të brendshëm. Ju zguxoni mos se ju kanë masash antikrim. Keni hangra çorbën
Atë lugën e çorbës prishën me banat për tek buveti i kësaj qeverie dhe këtij ministri. Ja, ja pa thon zotin e që të qetësohet pas situata në studio, kalojmë me një hapësirë publicitare dhe rikthehemi. Problemi është që publicitet sa qetësohet pak. E dhan kemi në studio, jemi live në transmitim dërruar dhe shikues, jemi live edhe në Facebook, mund të ndiqni aty live stream në Balkan Web, mos harroni sondajin ton, a shkruani në Eni Vasili studio e hapur, pyetjes ton, çfarë ngjyre ka krimi, shumë nga ju janë përgjigjur, ngjyrë mavi të thellë, thot dikush, ngjyrën atyre që udheqin Shqipërinë, thot dikush tjetër, ngjyrën e flamur nokës, thot dikush tjetër, blu është ngjyra e krimit, thot dikush tjetër, të gjitha ngjyrat, thot dikush tjetër, vazhdoni na krimi nuk ka ngjyra, por ka mbështetje nga ngjyra, thot një qytetar tjetër. Vazhdoni na shkruani opinionin tuaj, do t'i lexojmë gjatë transmetimit. Përpara se të vazhdojmë me debatin në studio, Lala. Atëherë jeni për ta nisur aty ku e la zoti Manja lidhur me çështjen e kanabisit. Me thënë drejtën duhet ta pranojmë që realisht pas 2013-s çështja e kanabisit është problemi dhe fenomeni më shqetësues që ka Shqipëria. Në qoftë se më përpara në kohën që qeverisnin demokratët bëj fjalë vetëm për Lazaratin dhe sigurisht në raste më sporadike në qytete tjera, në fakt por hirë të vërtetës duhet jemi realist, Shqipëria u bë komplet jeshile nga kanabisi nga jugu në veri dhe ky është realisht një problem që ngriti edhe shqetësimin e mbar institucioneve, jo vetëm shqiptare, por edhe ndërkombëtare. Në fakt, me sa duket edhe fakti që kanabisi u trafikua, u kultivua dhe u trafikua më pas në masë, nxori jashtë kontrollit edhe grupet kriminale, të cilët të etur për shumë para edhe për pushtet edhe për influenca në zonat caktuara politike. Zoti Noka këtë herë nuk jam me blerë dhase shitur, që ti jesh i sigurt dhe nuk bjem dhe nuk shitem kur. Po, thënë, tutem se e dëgjova ata akuzën tuaj edhe pse nuk jam në fakt në tizën studio me ju dhe shpeshherë dëgjimi më privon. Po të them, ta ndaloj kategorikisht të thoni e shitur apo e blerë, unë jam gazetari që përcjell vetëm fakte. Dhe këtu mbaron diskutimi. Sa i përket ngjyrës blu apo mavi, nuk më përkasin mua asnjëra nga ato dy ngjyra. Mua më përket vetëm e vërteta, provat dhe faktet. A ka arritur krimi në një situatë alarmante? Po, Eni, sepse bandat kriminale, duke qenë se nuk janë ndërshkuar për vite me radhë, sot kanë marrë kontrollin. Pa ndërshkueshmëria i ka arritur në një nivel alarmant dhe i ka ngritur në nivelin e familjeve mafioze që në fakt nuk po kontrollojnë vetëm territorin, por me sa duket po kontrollojnë edhe mbar politikën shqiptare. Kur them po kontrollojnë mbar politikën shqiptare, janë të katapultuar dhe kanë të gjithë ndikimin e tyre në të gjitha institucionet shtetërore. Jo vetëm sa i përket trafikut të drogës, trafikut çmimeve njerëzore. Për shembull, në flasim gjëra konkrete se këto familjet mafioze kanë fituar koncesione të jashtëzakonshme. Kanë arritur të zënë vendet kyçe në administratën shqiptare. Po kontrollojnë të gjithë çështjet e kontrabandës, çështjet e nuk di çfarë të them ndërtimet, po kontrollojnë domethënë të gjithë sferën e veprimtarisë në Shqipëri. Dhe ku flas për poste kyçe, ne kemi mjaft institucione që flasin për tendera milionësh dhe miliardësh, të cilët janë fituar nga këto familje mafioze. Prokuroria sigurisht është e paaftë, jo vetëm për shkak të korrupsionit dhe të problematikës që ajo ka brenda vetes, por edhe për shkak të ndërhyrjeve shumë të forta që politika bën në drejtim të saj për të mbrojtur këto familje mafioze, që në fakt ambasadori amerikan Donald Luther janë 4, por unë mendoj që janë shumë më tepër, sepse kohët e fundit janë shtuar në mas për faktin që mbështetja politike sa vjen ertohet në drejtim tyre. Dhe kur flas për mbështetje politike, duke patur mbështetjen e këtyre familjeve mafioze, politika sigurisht e gjen veten të qetë në luks dhe mund të siguroj vazhdimsinë e pushtetit. Okay. Në këtë kuptim, pajtohem në këtë pikë me zotin Noka, duke i tërhequr atë vëmendjen që e bëra pak më parë. Okej. Okay. Zoti Manja, kjo ishte pasqyra sipas gazetarës tonë. Ju jeni dakord? Ajo është këndvështrimi me cilin e shef gazetarja, por kjo nuk do të thotë që unë pajtohem me gjithë sa tha zonja Lala. Bazuar në prova dhe në fakte, zoti Manja. Unë nuk ndaj të njëjtin mendim. Të lutem, bazuar në prova dhe në fakte. Me zonja Lala për mafje në Shqipëri. Thashu. Sepse për shkak edhe të formimit që kam, një gjë që nuk është e vërtetuar gjithësisht, nuk mund të them që në Shqipëri ka mafje. Po, ka krim të organizuar. Ka krim të organizuar. Klane mafioze kanë përshtypjen e ka përmendur kështu ambasadori amerikan, ma konfirmoni. Mafioze kanë përshtypjen e ka dhënë ambasadori amerikan, më korrigjoni. Kushdo që ta ketë thënë. Ka asnjë rëndësi. Kushdo që ta ketë thënë. Ka asnjë rëndësi. Kushdo që ta ketë thënë. E rëndësishme është që unë ajo nuk ndaj të njëjtin mendim. Zonjusha gazetare, a zonja gazetare. Askënd, është që Shqipëri ka mafë. Ila ajo tha shumë pak se realiteti është shumë ulëritës. Gazetarja përmendi trafikimin e lëndëve narkotike, kryesisht kanabisit, që realisht ka qenë fenomen shqetësues vitin që kaloi, dhe natyrisht që prek trafikimi i lëndëve narkotike kalon shumë kufi.
Prandaj edhe është krim i organizuar, sepse bashkëpunëtor në luftën kundër krimit organizuar nuk mund të jetë vetëm i shtet. Pra çelësi i suksesit kësaj lufte nuk mund varet vetëm nga vullneti i autoriteteve shqiptare. Krimi ndërkombëtar është shumë shtete, kur është brenda shtetit vetëm i shtetit ose të tjera. Ulsi, kur ka, kur është krim ndërkombëtar futen shumë shtete, kur është brenda territorit vendit është një shtet më ose. Pse vjet lëvizje krimi? Në vlerësimin tim, krimi vjet lëvizje sa herë që lëkundët statu quoja. Pra kur shteti vjet lëvizje, kur shteti rrit fuqin goditse, natyrisht që edhe krimi fillon dhe vjet lëvizje. Kjo të paktën është e provuar dhe nuk ka ngel ta diskutojmë këtë studio. Tani, a ka gjetur, a ka mokate politika... Të lutem. Zoti Manja, nuk pajtohem këtu me ju. A ka ju kishit Klement Balilin që e mbajtët 18 muaj dhe nuk arrestuat. Të lutem. Klement Balilin e kishit zyrtar të lartë. Të lutem, të administratës tuaj. Dhe nuk reaguat, nuk reaguat fare që ju ta dërgoni prapa hekurave. Të lutem, dërsa ti bën një pushim fizike për të informuar publikun. Zoti Manja, kishit Klement Balilin që ishte në zyrën e shtetit. I akuzuar nga DEA amerikane, jo vetëm në Shqipëri, sigurisht që ka. Vatet e konferenca është një nga zyrat ka mokate, hashashi, por edhe për trafik të drogave të fortë. Vatet e konferenca është një, sigurisht që ka. Balili. Të lutem, por edhe për plot emrat të tjerë. Zoti Manja, po duhet flasësh me fakte. Të lutem, duhet ta pranojmë, duhet jemi shumë të sinqertë dhe të ndershëm me publikun. Zotin Balili e kishit zyrtar të transporteve në Saran, të lartë, dhe kishit në zyrën e punës të tij. Politik, zyrtar politik. Pse? Policia e shtetit. Ishte zyrtar politik, titullar politik. Po tani nuk reagoj që ta arrestonte. Çfarë fakti është ky? Ja, thjesht fakti që ju nuk keni dëshkuar krimin, që ju nuk keni reaguar në krimin të organizuar. Po atëherë pra, po fal lutem, po kjo. Pra, çfarë? Po jo më po zotin Oga shku se fshi që dekriminalizimin e pa lutem. O zotin. Se ligjin dekriminalizimin çfarë bën apo nuk e bën? Në një realitet që të na ngjen shqiptar. Zotri, është merit e kësaj klase politike, e imja dhe e jotja që bëmë. Jo, jotja, jo, e imja, jo, e imja. E forcës time politike, jo, jotja. Politike ishte me ishte pesa tjetër, ne bëmë alarm 4 vjet për krimin dhe dhe politike se diku ka kriminalizimin, ne iniciuam dhe prej nesh për presionin. O zotri, forca jote politike iniciuam ne na mbështetën në kontakt dhe u bë të kriminalizimi sepse po për ju ju ishte kriminalizuar deri gjithë institucionet deri pastruse sot mbi tavolinë. Shumë çuaj gjithë nisjuve. Dhe për Balili me këtë punë, Balili, Balili, me këtë Balili. Policia e shtetit kërkon suport. A e mbani mend deklaratën e Balilit apo jo? Kërkon më shtetit. Mos turmon opozita mua, tha, se në mjet me tha do të turmoj Edi Ramën. E mbani mend? Eksaktësisht. Zoti Nova, pra, a ishte Balili këto zgjedhje? A kishte lidhje më direkte me mazhanse dhe me kryeministrin? Ose bisedën te emra sepse kjo pra, atëra pas kanë ngjyrë më vit. A pas kanë ngjyrë më vit? A u përgjua kryetari i opozitës? Të lutem. Zonja na thoshte që Shullazi pas ka qenë me ne, a u përsënua kryetari i opozitës nga Shullazi? Atë për hesap kujt u përsënua kryetari i opozitës? Për hesap të Tiranës. A dalin pa që gjithë kanë ngjyrë më vit? Kryetari i opozitës. Atë fal, mos u ngut. Kryetari i opozitës. Mos u ngut. Mos u ngut. 250.000 vota më pak. Kjo është shqiptart, as nuk duhet t'ia dim sot të shosh kryetari opozitës. Po ta them unë më bukur. Le këto prapë. Po ta them unë ç'është kimi aktu për të thënë. Është realitet. Ne do ta them edhe ato unë ta thajë ato. Nuk i ndihmon krimit me këto që thua zotëri. Nuk i ndihmon luftës kundër krimit. Ore nuk i ndihmon krimit, shumë i ndihmon krimit. Pa luftës kundër krimit. Nuk i ndihmon. Unë dua të ndihmoj shtetin tim. Dua t'i ndihmoj vendit tim. Nëse do shteti dhe vendi tonë, hajde të bashkëpunojmë se janë kryetarë komisionit sigurisht kontar ose zotëri. Ndjehem mirë, kupton pesën e përgjegjësisë që opozitës sot dhe djeg. Kam qenë dhe jam jo i shqetësuar para ambasadorit Bines për të çështjen në Shqipëri. Unë dhe forca ime politike. Forca jote politike. Ndaj thashë ambasadori është i vonuar. Ti vendi mos zoti Noga. Gjëja ta sqaroj. Ka një gardesh me 26 vran. A deshë ti? A deshë ti të bëj lidhje të them mirë tu me ty? Po të lutem të shkamba. Këto janë lidhje. Po jemo lidhje zoti ti. Ti e lidhë dhe e zgjidh çështjen e Dirama ose zotri. E Dirama ka e Dirama në 2013 të çojë shtëpi. Ti do ta lidhësh. Në 2015 se kryeministri ka dhënë garanci me ka dhënë mos 74 vran me ju. Dhe me një opozici ju. Në 2021-shin po po të lutem Allahu dashur. Po do me instalu diktaturë, jo po çat diktaturë. Po nuk ju lëm. Ne sepse këtë po ne duam të ndërtojmë shtetin ligjor me themele. E kemi nis me sistemin e drejtësisë. E kemi nis me sistemin e drejtësisë. E kemi nis për të pasur sistemin se do të pasojmë klasën politike. Politikan 27 vjeçar këtë vend. Kush e ndoti klasën politike? Pasuri. Kush e ndoti? Kush e ndoti? Kush e ndoti? Ju Edi Rama. Çfarë do thon? Ju e ndoti. Ç'e ndoti? Kush futi bak
njerëz të inkriminuar në parlament? Kush futi trafikant në parlament? Kush futi përdhunues në parlament? Kush futi vrasës në parlament? Edi Rama. Kush e bëri, kush i mbushi sistemin edhe Zotjana, kush i mbushi administratën me drejtora njerëz të inkriminuar dhe ushtar bandave? Edi Rama. Dhe sot po disi historia. Ka 4 vite Kazani ka qenë duke zier. Sot Kazani 4000 vota ka marrë Edi Rama nga socialistë. Tani po zgjon Kazani kapakun dhe po del. Zola Vasili. Ky është Kazani krimit. Po zgjon Kazani. Ne kemi gatuar me tepsia, zoti janë larguar duart nga tepsia dhe Kazani. Tani kemi marrë mandat fort për të bërë shtet ligjor. Jo, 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 se ti në opozitë ishe. Po tani jeni bërë bashkë vetëm me opozitën, me opozitën. Jo, po si të mbavë bishat atje. Je duke fort me mua që kam 8 vjet, 4 vjet në opozitë. Dhe jam i destinuar të vazhdoj opozitën edhe këtë vit, zoti Noga. Kemi qenë. Por nuk besoj se ta vazhdoj më shumë se këtë vit opozitën. Mbaj mend të them. Si? Jam i detyruar ta vazhdoj opozitën këtë vit. Por siç po shkojnë punët, nuk besoj se do të shkojmë më shumë se këtë vit opozitë. Apo vitin tjetër atë që këtu u shkri si parti. Jo, jo, vitin tjetër më duket se jemi të rrëzuar ty me protesta. Do ta shoh. Sepse po them, vlimi i Kazanit nuk është vetëm Kazani i krimit që po vlon, por është edhe Kazani popullor që është ka filluar të vlojë. Po çfarë Kazani popullor? Mbaj mend çka jam duke thënë sot. Kazan popullor. Tip, sepse mos kujto ti, mos kujto ti, se deklarata e departamentit amerikan të shtetit mund të shkoj këtu e di e ke lexuar e ke lexuar shtetit po jep gjithë suportin autoriteteve shqiptare dhe kësaj qeverie për të ftuar krimin po e kam lexuar se i kam këtu i kam këtu am lejon ta lexoj i kam këtu do të gjafa njëhet si një mbështetës njëri mbështetur amerikanët apo jo ti u ndjen nga gjithë veshin se ti dy vesh kanë të bëjnë gjë ta seriozi si gjë ata seriozi si gjë kam nga dy gjëra që zoti Gjafa sikur të doi sikur të ketë edhe vullnetin zero e ka shansi policia e shtetit Edi Ramën kryeministër dhe me një polici të inkriminuar gjithë kupon e policisë të inkriminuar. Edi Ramën dhe për ministrin e brendshme. Policia e shtetit sot. Sot ka nisë një operacion policor që është vjesh 2017. Por më lejoni të them ndjenin time, por aq sa unë ja, kam informacion, sepse së është e thënë që kam ndjeni për gjithë shka. Kryeministri dhe ministri aktuali brendshëm, zoti Gjafa që kemi, kanë bashkëpunim dhe ekspertizë në nivellet më të larta ndërkombëtare sot amerikane dhe europiane për një strategji dhe një platformë për të goditur krimin në Shqipëri. Edhe si majorancë. Tani shumë shpejt, ngushësisht me Ministrinë e Brendshme, me kërkesë të autoriteteve shqiptare, personalisht kryeministrit, tu do të vinë specialistë të FBI, specialistë gjerman të luftës kundër krimit dhe specialistë bashkimit evropian dhe do të atashohen Ministrinë e Brendshme. Për të dhënë suportin po kjo dihet dhe mbështetjen autoriteteve shqiptare për të luftuar krimin. Po, Lala, ja përmbaroj. Sigurisht më hatuar spaku kjo dihet më zotë më shtatëror këto prallat që na tregoj gjë konkrete, konkrete. Në rast se Departamenti Amerikan i Shtetit. Lutem zotë Manja. Autoritetet gjermane dhe të Bashkimit Evropian. Nuk besoj te kjo qeveri dhe te ky ministri i brendshëm për të luftuar krimin. Si mendon zoti Noka? Se vin ata këtu, vin ata këtu dhe bashkëpunojnë me autoritete dhe bashkëpunojnë me autoritete që bashkëpunojnë me krimin. Po është absurde ta mendosh këtë gjë, është absurde ta mendosh. Lala, pyetje për Manjin që kemi më pas më njëherë Noka. Në fakt zoti Manja, a ju duket e udhës që operacioni vjesh 2017 të jetë operacioni më i madh që policia e shtetit të ndërmarr duke goditur ca makina që janë 10 apo 15.000 euro, ndërkohë që kemi zyrtar të lartë policisë shtetit që kanë makina 100 apo 150.000 euro. Jo vetëm zyrtar të lartë, shko dhe më lartë, shko. Zonja Lala, konkretisht për zyrtarët e jo, Zonja Lala, ajo duke të se të shkon të politika, në dhe me shqitur, se të shkon të politika, në dhe ke policia, nuk dhe të lartë. Pyetjen tjetër dhe pasaj marë përgjigje. Po, ta gjë edhe pyetjen tjetër, zotinë. E u dhe gjithashtu që ta nisni këto operacion kaq të madh me makina, ndërkohë që këtu droga shtarës, kur flasë për drogë, nuk flasë vetëm për hashash, po flasë edhe për drograt e forta, kur keni një numër absolutisht shumë të madh zyrtarësh të lartë policistë përfshirë në grupet e trafikut drogës. A mendoni që është kjo si përmarja më e madhe që duhet nërmarë policia në një kohë që klithmat e krimit janë ulërica, në një kohë që Klement Balili është i lirë, në një kohë që ambasadori tha që bëhet trafik droge nga burgu, trafik armësh nga burgu, ndërkohë që grupet kriminale janë të aktivizuara dhe nga brenda institucioneve. Pra, kemi vërtet një shumë njërë të botës krimi që mund tjetë vërtet brenda për kryen aktivitete kriminale. A mendoni që kjo është rruga e dur për të tuar krimin organizuar? Përgjigje, Maja. Të falenderoj për pyetje të zonja Lala dhe shqyrë më në fund që me këto pyetje e qetësove dhe zotin Noka,
Jo, zoti, nuk por, e kupit radhën, se por, po vazhdoj kështu, nuk jam vlenë. Tani, ndryshe, ndryshe nga ju, bësh, që e shqipni bardhe zinë, pak, se pak më për para e shqipni gjyra, zoti Noga, po tani, e shqipni bardhe zinë situatën. Unë nuk e shoh kaq dramatike dhe kaq bardhëzi situatën e krimit në Shqipëri. Se shetisë, se ka mundësi nuk e një farë. Tani, se filloj operacioni vjesht... Po pyti që këse njojnë të tjerë, pyti kërëministën të cilë një mirë. Me blotimin e makinave shtrenta, apo makinave të blinduara, apo makinave me gjamat zikur, zyrtar të shtetit, apo... Aksion duket timë. Po shko pyeti që kësa makina, nga ato që ka ka policia, sa makina kanë ngellë? Të gjithi kanë marë pronarët, po e shko pyeti, shko pyeti që. Kujti ka dhoni më prala, show, duke show me 5 makina, show bërë ju. Dhe po ndalon makinat e kriminelve dhe nuk po ndalon makinat e zyrtarve. Tani unë po të themi, po t'jap një fakt. Po makina kriminelle që ndalon. Unë po t'jap një fakt. Shko më shko, o zotri, ke shko më shko ndalon makinat blindura. Shko të gudzoj, shko të gudzoj. Shko të gudzoj, jo, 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 brenda makinat blinduar, jo makinat thjesht. Po flamur, se po zbritin ke kao tresa e për makina, këtu në kohën të ndër shtetë është marme, ka pas e skoda kao tres për vjetë qytetar rru. Le të urdhroj e dirabë në fatë mi gjafën kape makinat blinduara. Mos ma zbrit nivelin këtu në këtë. Tani, e dini që në makinat blinduara ti? Ne kemi vullnetin për zgotitur krimin. Janë bi 60 durës, kemi 100 tira, gjithë që tjemi. Kjo e vjeshtës 2017 është vetëm fillimi, po këtu do t'jemi deri në fund vitit dhe opinioni publik, por dhe zoti Noga, por ju si media, shumë shpejt do të njifemi me rezultate spektakolare të luftës kundër krimit dhe krimit organizuar. Këtu do t'jemi, mos e pa gjykojmë punën e policisë shtetit të pas, po t'jafim support, sepse ajo thirrja për të goditur krimin organizuar, jo vetëm tek krimi i vogël apo tek peshqit e vegjël, po shumë shpet këtu do t'jemi dhe do t'shofim se qëfar nivel është do t'ngrijet lufta kundër krimit organizuar. Por në këtë fazë ju bëj thirje që të japim supportin që don policia shtetit, sepse në fund të ditës ka edhe mbrenda policisë, e kemi pranuar, ka edhe mbrenda policisë segmente apo pjesë policisë shtetit që janë lidha dhe bashkëpunin me krimin. Por kjo nuk është argument për të njëllosur punën e policisë shtetit, se në fund ditës janë djemnonër. Kështu që zoti Noga ka qënë minister i brëndshëm, dhe unë do kësha dash sonde të njoj nga zoti Noga që ta i gurajat pjesë policisë, që përpallës zoti të me luftë të kundër krimit. Dëgjo, se i gurajat më shumë zdiur. Që i kam gjuar të ka pjesë e Elbasanit, a e pat policinë që rinden duke parë dhe s'kishte fuqit hyj atje. Po kush ka një uri minimale policore dhe juridike tani, e tin që polici qarkullimit, efektivi qarkullimit, nuk kundërhyj në drejtori policisë për letët prallat i kujtja të këtë. Po që i di shqiptarë për dhe e kanë parë vende, di shumë mirë, se ti do t'i këtë. Dëgjot, po të them dhe forca ime që përfaqësoj sot. Cila forcë? Partia Demokratike. A, Partia Demokratike. Forcë që përfaqësoj. Po. Njifet botërish për luftën që i ka bërë krimit sa herë që i ka harë në pushtet. Forca që përfaqëson ti, po? Për fatkeq njifet botërish sa herë që i ka harë në pushtet, ka stimuluar banda, krim, mafje, që kemi ndërtuar shtetin që ke shkatruar sa herë ka ardhur në pushtet. Po këtë kemi marrë ato katër mandate. Mos dorisë zlyra. Ora vjen keq. Të lutem le të marrë. Tashti. Se kam minutat e mia mos vazhdo me minutat tuaja. Tani me minuta po. Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh, po them. Unë ja thash edhe zonjës Lara. Në kohën kur Partia Demokratike ka qenë në pushtet, të gjithë shumë gjitha bandat që pritet sot kanë qenë brapa hekurave. Dhe këtë nuk e keni bërë ju. E ka bërë vullneti politik i Partisë Demokratike. Sot ju i keni liruar. Çfarë thot? Të them unë gjë për gjendjen ku jemi sot. Dhe nuk ta them unë si opozitë, se thash 4 vjet e kemi thënë. Sot ta tha ambasadori. Por çfarë tha? Se vetëm u morëm vetëm me ja thënin 4 klane dhe 20 familje. Prit. Këtë shprehje që dëgjuam sot e kemi dëgjuar edhe kur Partia Demokratike ka qenë në opozitë para 2005-s. Po nga ambasador Shteteve të Bashkuara dhe po nga Departamenti i Shtetit. Në atë kohë, është thënë një shprehje e tillë. Ju mendoni se sa keni nisë pushteti, por nuk e dini që është duke josos ujë gamiles. Këtë nuk e dini. Dhe çfarë po thotë sot përsëri ambasadori? Drejtuesit e krimit organizuar, rrallë arrestohen dhe kur nuk ndiqen penalisht, nuk dënohen. Ë? Po vërteton atë që kemi thënë ne. Asnjë band nuk është
para, nuk është çuar para drejtësisë nga policia në 4 vjet të pushtetit tuaj. Pse? Sepse nuk ka vullnet politik, sepse jeni lidhur, okay. Lidhur me kryprit. 30 sekonda nuk mund të më ndërpresësh. Kam një hapje publicitare. Vazhdo, po të lutem. Dhe tjetër. Çfarë thot? Se prandaj thashë njëra deklaratë. Ore, kush i fuqizoi këta? Ky krim organizuar që po del jashtë kontrolli. Kush e thot këtë? Që e thot kush e thot? Ë, se ambasadori i Shteteve të Bashkuara. Kush e ka fuqizuar? Si u krijua? Kush e fuqizoi këtë krim? 4 vjet. Ku ishit ju? Ku ishit ju? Edhe unë këto po pyes. Ku ishit ju? Se nuk ju besoj shqiptar. Ku ishit ju? Mo, le më le shqiptar. A ka mundësi ti shqiptar? Shqiptar ta fash. Edhe unë çuditën pak me gjithë thotë që thotë. Mos u çudit po dëgjova. Nuk gjej shqiptar. Mos u çudit po dëgjova se dëgjova. Po. Tani, po të them unë ty. Kush i fuqizoi këto banda? E kemi thënë kush i fuqizoi? Qeveria Hashashi. Po. Është thënë. Por e ke dëgjuar ndonjëherë të flitej për tonelata? Kur nuk është dëgjuar. Është hera parë që flitet për tonelata. Ore, ato 10 tonë që ju kapën si nga kona, të lutëm, ka plot? Ka, po, po, 10 me tonelata për shkojnë. Kilogramja si vjetë? Me tonelata, ta themun, ta themun, ty ta themun, prit, ta themun, me tonelata, 10, ore, kjo banda Elbasanit, që po flasit, 10 tonelat, kush i qoj? Kush i qoj, të lutëm, kush i ka quar 10 tonelat në Ancona që ju kapën? Si ka mundësi pa suport politik, kalon një maun e 10 ton drogë dhe nuk kapet? Si ka mundësi, mëlla? Po, kush është involvuar? Policia, drejtuesit, politika, politika qeveritare, prit ta marrë. Çfarë thot departamenti më zotri për ju? Departamenti thot për herë të parë në demokraci, Shqipëria është bazë e krimit organizuar, e thot departamenti amerikan i shtetit. A ka goditje më të madhe për këtë vend? Nuk ka. Thot Shqipëria në listën e pastrimit parave. Kush e futi Shqipërinë në listën e pastrimit parave? Qeveria jote. Kush e mori Shqipërinë bazë krimit organizuar? Qeveria jote me Tiranën. Prit. Shqipëria vend me korrupsion galopant. Ka pasur gjithmonë korrupsion. Po kur ky term pyetë mos ndry? Ke qenë ministri? Të lutem mos ndry. Çfarë këto po bëjë? Ta mbaroj pastaj të bëjë. Hyndi, ndërhyj pa punë. Ne ditë të ka shndruar vendin tonë. Ora do të ja korrupsion galopant. Aja pun për gjigjon. Shqipëria thot departamenti amerikan i shtetit. Ora kam mos i thosh gjëra që do të thosh si ministri i branshës postë në gjor Shqipëri. E trafiku të heroinës. Ora kam qenë ministri. Ti kyçe e trafiku të heroinës. Nuk do të bësh më herë ti po. Ora tra gjëra më thosh. Ti kyçe e trafiku të heroinës. Çfarë të thon më? E thot departamenti. Kush e shndroi në pikë kyçe trafiku të heroinës? Ti, Shqipërinë. Ti, ti. Qeveria jote. Partia jote. Se në 2013 thoshte raportet. Departamenti thoshte që në 2013 që Shqipëria nuk është korridori preferuar për tranzitin e drogave. Është dhe trafikantët po gjejnë korridore të tjera. Sot pikëqyçen zotri. Le departamentin tim aty. Agjencitë ligjzbatuese janë jo efikase, dobët tash shumë. Çfarë thotë? Le departamenti. Policia është agjencia kryesore ligjzbatuese, e dobët dhe e dorëzuar e mbaruar. Çfarë thotë? Kufi të dobët, po po. Çfarë thotë këtë pikë në punë? Shqipëria ka kufi të dobët. Çfarë kufish? Kufit me fal këtyre kufive që ishin një nga kriteret ne mundsuam liberalizimin e vizave që na dha Europa. Zoti Noga. Se bën kufi të sigurt. O zoti Noga. Çfarë thot kufi të spartalluar ke ti? O zoti Noga. Se trafikantë. Zoti Noga. Zotri. Fal. A nuk ka tash ti nuk ka shqiptar që nuk e di që në çështjen e drogës janë të përzier të gjithë qeveritarët deri ke inspektori zonës. Fal. Me këtë do ta luftoj edhe këtë e mbarova. Me këtë do ta luftoj ky ministri jot mor zotri drogën. Me Haki Çakon, që është kryesori në organizimin dhe e gjithë linjës mafioze të mbjelljes dhe trafikimit drogës, me ata drejtorë që kanë marrë përqindje së bashku me Haki Çakon, me ata shefa krimesh, me kë, me të gjithë ata që janë ushtarë të krimit të organizuar, me të gjithë ata njerëz të inkriminuar që u futën në polici, me gjithë sa i kishte heq ministri socialist me kërkesë të ambasadës së Shtetit Bashkuara. Po kush pra bëhet inkriminimi? Inkriminim policin, inkriminim situata. Parlamenti inkriminim. Një hapësirë publicitare dhe më njëherë zoti Manja, një hapësirë publicitare sa qetësohet situata. Rikthehemi, jemi live, nderuar televizionistë, në studion e hapur, po flasim sot për deklaratat e forta të Donald Lui, i cili ka folur për klane mafioze kriminale në Shqipëri, familje mafioze për 4 klane që menaxhojnë 20 familje të tilla, të cilët në këtë rast menaxhojnë trafiqe shumë të rëndësishme, trafiqe të drogës, trafiku njerëzor etj.
Çfarë ka thënë tjetër Donald Lu? Gjatë emisionit do të vazhdojmë të transmetojmë disa nga momentet më kryesore të fjalës së tij, por dua t'i jap fjalën Ulsi Manjës sepse janë ndërprerur për shkak të hapësirës publicitare dhe qetësimit të tonave në studio. Na shkruani në Facebook, mos harroni jemi live edhe aty. Po çfarë them? Unë sinqerisht nuk e marr vesh. Mos e jep atë kusht. Fal. Na jep neve që kemi ç'a themi. Foli zoti Noka. Unë nuk ka çfarë nuk po mos e jep fjalën, na jep neve ne kemi ç'a themi. Apo ka qenë ministri i brendshëm i qeverisë demokratike. Se ky foli fillim e mbarim, nuk flet se çfarë ka bërë vetë si ministri i brendshëm, të më thotë po mëron si ministri i brendshëm kanë vënë tre tulla në shtetin demokratik shqiptar për ndërtimin e shtetit ligjor. Ky fillim e mbarim, më flet në emër të departamentit shtetit. Në emër të departamentit shtetit flet ambasadori. Ai është përfaqësuesi i shtetit amerikan këtu. Ky tani thot, tha departamenti i shtetit kështu, tha ky kështu, tha ky kështu, tha ky kështu, tha ky kështu. A thotë që Haki Çako në gjë pa thon, pa vërtet nuk ka qenë oficer policie gone këti. Haki Çako aty ishte. Ka qenë gone këti. Sigurisht që ka qenë. Një, por nuk ka, atëherë nuk ka pas shansin të inkriminohet. Gjitha këto gjëra, nuk ka pas shanse të inkriminohet. Gjitha këto gjëra. Në kohën tuaj e zhytët, e zhytët. Ore pse? E zhytët. Ju besoni departamentin e shtetit këtyre dhe Europa. Ata dhe shumë të tjerë. Po fatkeqësisht u besoj shqiptar. Tani, ore unë një pyetje kam për ty. Me gjithë to sa thënë në departamentit. Ore pse nuk ju besoj shqiptar ju? Kush tha ty se nuk besoj shqiptar? Po, më duket se ti të duket se jeni nëndër. Ti të duket se i majorancë reale. Tani, hala jeni nëndër zotë. Ore pse është dëmtuar ai ku më thotë se e di shumë mirë. Si si jeni majorancë me vota të dhëma dhe ti je majorancë me votat e krimit mund ndaj ka dal ambasadori sot më. E shkatuar majorancë me votat e krimit. Nuk je majorancë nga shqiptarët ti. Dhe këtë që ti se di, kryeministri jot e di shumë mirë zotri. Je majorancë me paratë e drogës dhe me votat e krimit, dhe jo me votat e shqiptarëve. Ti je ky. Okay. Se ne kështu ju duam ju. Ua ka thënë kryeministri në sallë parlamentit, po e them edhe unë këtu. Ne kështu ju duam ju. Ju duam ju të flisni në emër të departamentit, të flisni në emër të BE-s, të flisni në emër të bandave. Po, Lala ka një pyetje. Jo, në emër të bandave flisni ju, në emër të tyre. Ja, si gjithë, ka gjithë cilin flet në emër të vet. Ne kemi marrë një mandat. Ju vetëm ju Ju nuk flisni në bandave, po ju operoni dhe veproni dhe qeveristi në bandave. Ora më thoj mor çka ke bërë si ministri i brendshëm. Ky jeni ju. Më thuaj. Ky jeni ju. Më thuaj. Çka kam bërë si ministri i brendshëm? Kam drejtuar një dikasteri në mënyrë dinjitoze, sot ti nuk guxon të ndërtosh gishtin. Pa pantallona, pa poc, pa benzin, pa. Jo, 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 më jo, se kishte lekë. Ja, ta them unë ty. Po çka ke bërë? A di çka kam bërë unë? Kam bërë këtë. Kam drejtuar në mënyrë dinjitoze sa ti dhe gjithë duke filluar nga kryeministri jot. A do përgjigje? A do përgjigje? Nuk është. A do përgjigje? Do përgjigje. Do përgjigje. Çfarë përgjigje do të më përgjigje? Do ta them. Po ti fillim me bëjmë ta sqarojun. Ta sqarojun. Ta sqarojun, ta sqarojun ti çka kam bërë. Un kam drejtuar një ministri për një vit e 3 muaj dhe sot që jam në opozit, e kam drejtuar në emër të ligjit dhe në emër të vullnetit për dikimin tonë. Jo, jo. Sot që jam në opozit, ti nuk ke guxuar të drejtosh gishtin, as forca jote politike, as kryeministri jot. Ta mbaroj. Ta mbaroj. Çe ta mbaroj. Po çfarë të merrni me ty? Do pushosh trazun. Po çfarë të merrni? Do pushosh trazun. Fal lutem. Do pushosh, do pushosh. A ti mos më drejton do pushosh se nuk më ka rrofi me nama me shpulla mu. Ti s'ka rrof ty. Po jo. Ky jam un. Jo, me donatishti. Me donatishti. Po. Dhe kjo është zotëria. Mos vrar njeriu banes zotë nga me policë. Sot do të jam parlament për ballë edhe për ballë qeverisë. Dhe nuk ke guxuar ti, as qeveria jote, që të më drejtoj gishtin. Se ti ke shkuar të sot inkriminuar lidhur me një kriminal, që të më thotë njëri i përfshir në korrupsion. Pse ky jam unë? Ky është digniteti i një drejtuesi të shtetit. Ky është vrarë një njeri në mbrojtje të shtetit. Mund të vrarë shumë njerëz. Po jo, jo një. Në kohën time dhe çdo ministri sepse nuk është argument. Por ama është një gjë e rëndësishme. Në kohën kur qeverisja unë çdo kriminal përfundonte trapa hekurave. Shkonte ke drejtësia. Sot do të rrit kriminalë shkojnë ke zyra e Tiranës. Jo, mor, jo. Kur normalisht ti do të shkon, ti se ju është në shqip. Po jo, ju është në shqip. E kam parë 4 vjet. Dhe me i deshe, a deshe të atishe për mua, kjo jam unë. Jam unë 4 vjetë s'ke guzuar në opozit, s'ke guzuar, thuash asë një fjale, nuk thua do të asë ti, asë që vrija jote. Shtemi më se sumore me punë ti. Kjo jam unë. Po sumore me punë. Jo, kjo jam unë. Po sumore me punë. Jo, kjo. Kisha nevojë zotrit, meresha me shumë punë, se gjitha bandat ishin në apahepave, se i kishin në bjurë, në drejtësia. Pa diskutim, ne kemi qenë super të suksesëm në luftën kundër krimit. Dhe të gjitha deklaratat e atij departamenti amerikan shtetit që ty djeg e thon këtë. Ndërsa kur edhe ti u mërzitri, çfarë ti them unë?
Çfarë të them mor zotri? Çfarë të them? Do të bëj një lojë në këtë fund. Më lejoni të kontribuoj shumë mirë. Ju lutem. Claudiana Lala, Claudia gazetaria për një kontribut të tij. Ti ti rikthehemi te ajo konkrete, po e them personale, ti manja. Jo nuk po e kthej personale, se përmendi zotri. Ti pyetje tu në çan shqetësim. Ja një përgjigje zotit Noga se komunikoj edhe me opinionin publik. Nisë lutem, janë lutem një sekondë. Një sekondë shqetësuese. Ja një përgjigje zotit Noga se meqense përmendi Dibrën. Vajti me kuqe me mashat e Lulzim Basha bashkë edhe me zotin Noga në kryet forcave atje në Maqellar. Kjo është politike zotë. Më fal lutem. Nuk është politike kjo. Një muaj ditë. Është politike. Dibra tha e mbyti Ashashi. Je dhe politike Lala më fal një minutë. Gjithë dibra që dimë vetëm Dibra e mbyti Ashashi tha, vetëm ti ke parë. Kur ajo lideri i opozitës dhe ky të shkojnë me një parcelë Ashashi në Dibër në fushatën elektorale 2016 dhe të thoshin shqiptarëve ja. Pse? Kemi skumër të pati. Rrinin me një sqetull me krimin dhe me një sqetull me krahun tjetër. Ti nuk ishe në Tiranë, mos i zvjen Dibër atëherë, por çfarë kam unë? Flamur. Po le ta mos hyjmë në këto gjëra, Flamur, se ti je prej atij ku je, unë jam prej atij ku jam. Ska ndinë ato burra ala që të pengojnë Ulsimanin që kemi në lindje, se Ulsimania fal lutem. Ka punuar 14 vjet prokuror dhe i kam dhënë këtij shteti ato që ti skep se ti je gjatë skem ia dhën. Korrupsion. A dakor? Si mos u lodh më. Skep ia dhën se ti je gjatë. Ulsi, korrupcion ke dhën, korrupcion ke dhën. Kam time kam të dhën 12 burgime të përjetshme si prokuror. Do sa ti ke bë 12 burgime. Ulsi, ti je ushtari i fundit i kësaj perandorie, nuk merrem me ti unë kam me. Le nuk merrem ti ushtari i fundit i kësaj perandorie. Nuk merrem me ti. Se nuk është personale. Po merrem me generalin. Çfarë generali? Ti je krye Edi Rama, jo me ty, me ushtar merrem. Nuk keni general aty. Jam duke thënë unë, nuk merrem me ty. Nuk është debat personal. Merrem të tjerë po. Nuk është debat personal. Po pra, këtë vetëm nuk merrem me ty. E ka lajë për shëndon. Jo, jo, se të. E ka lajë për shëndon. Jam duke i thënë një gjë tjetër. Nuk po merrem fare me këtë pra aty. Unë jam duke i thënë një gjë. Ato ligjet kryesore dhe shtesë. Ligjet kryesore që sot këta shkojnë burrë. Rafin gjoksin për Europë, ligjin e administratës publike, ligjin e punës civil, ëh? Në kohën time u bën. Këta sot dalin në burrë. Do t'i di ky. Jo, me do t'i di ky. Çfarë u bë? Por ky nuk ka pse i di. Po ky s'ka ka pse i di. Rikthehemi këtë tema. Sepse të lutem. Dakor, pra dakor. Tani lë pjesën personale, Lala. Zoti Manja, pyetjet janë direkte për ju. Ju jeni prej 5 vitesh në qeverisje. A mund të më rendisni 5 emrat e njohur të botës krimi që qeverisja juaj ka dërguar prapa hekurave, sepse nga statistika që unë që më rezultojnë nga prokuroritë e rrethëve gjyqësore, por edhe prokuroria për krime të rënda, më rezulton që janë arrestuar vetëm punëtor Hashashi i Vaditës, Prashitës edhe tek tuk në Iroje i Kapanoneve. Okay, përgjigjet. Po, të lutem kanë dy pyetje të tjera jeni okay, pastaj. Okej, bëj shpejt e shpejt. Po, po Lala. Një pyetje tjetër lidhet pikërisht me Elbasanin. Në fakt duhet ta pranojmë që ajo çfarë u pa në videon e Elbasanit ishte një katapultim dhe dështim i policisë shtetit, por për te i kësaj, pse policia e shtetit dhe qeverisja ka vonuar kaq shumë për të ndërhyrë në Elbasan kur të paktën prej 2 vitesh ju keni patur disa raporte të ardhura sinjalizime edhe nga partnerët ndërkombëtar nga jashtë vendit për të ndërhyrë në këtë qytet i cili sipas tyre po konsideroi si një e rëndësishme e trafikut drograve të forta dhe ndërkohë nuk ka patur një reagim. Dhe pyetja e tretë lidhet pikërisht me atë që ju në fakt po thonit pak më herët, lidhet me faktin që do kemi ekspertizë nga jashtë për të luftuar krimin organizuar. A nuk është ky momenti në fakt që të kemi një vullnet të përbashkët politik për të luftuar krimin organizuar dhe për të mos pritur nga jashtë njerëz që në fakt vinë ca ditë, bëjnë ca seminare dhe më pas largohen? A nuk okay. është e udhës që të jetë pikërisht ky momenti që jo vetëm forcat politike, po mund t'ju arrij përsëris. Po nisim nga e para, atëherë po pres përgjigje. E para ishte kanabisi apo jo? Jo, e para ishte kush janë emrat e njohur botës krimit. Në 5 vite qeverisje përjashtoi Emiliano Shullazin që nuk është as pak vullnet i qeverisjes, por është një operacion tërësisht i prokurorisë për krime të rënda, madje me një sforcë të jashtëzakonshme që është vënë pranga. Më thot zoti Manja një emër të njohur botës krimit që është arrestuar, sepse mua më rezulton në fakt që janë arrestuar vetëm njerëz që në fakt të përgjigjen e dha vet zonja Lala se tha prokuroria nuk të arreston qeveria, as nuk ndalo qeveria. Shteti ka, zoti Manja, të lutem. Shteti ka mekanizma, ka prokurori, ka dhe polici. E kisha fjalën për policinë e shtetit. Prokuroria ka vepruar në rastin e Shullazit si një institucion i izoluar dhe në luftë është për të lutem. Po të lutem pra, ju po më lejo ta sqaroj sepse kjo nuk është normale. Prokuroria e krimeve të rënda është sulmuar në mënyrë permanente nga pushteti. Dhe për dijenin tuaj, disa nga personat akuzuar si ushtar të bandës Emiliano Shullazit, po ju them vetëm një fakt, unë kam qenë dëshmitar, i kam fokusuar në kamerën e News 24-s,
kur oficerët e policisë kanë shkuar në zyrën e drejtuesit për krime të rënda sepse nuk kishin dijenë se këto do të arrestonin, sepse policia dekonspironte operacionet, ë? Dhe në këtë sens prokurorinë e ndava si një institucion më vete. Më thuaj policia e shtetit dhe organet e tjera lizbatuese. Cilin nga emrat e botës krimit kanë arrestuar? Zonja Lala, mos prit prej meje të përmendi as emra njerëzish, as emra bandash, as emra individësh. Se nuk keni zotë imani. Sepse fat lutëm, lutëm. Se nuk keni zotë imani. Sepse unë nuk besoj të vullnet e individësh për të luftuar krimin. Unë besoj të vullnet politik për të luftuar krimin. Por nuk keni pra zotë imani. E dyta, unë besoj të shteti ligjor e nderuar zonë dhe nuk mendoj unë se... Kushe drejtojnë, kushe përbërë, njerëzit e ligjet. Por shteti ka agjensi ligjë zbatuse në këtë vend, ka prokurori, ka polici, por qeveria është ajo, që jep suportin dhe vullnetin e duhur politik, policisë dhe gjitha agjensive tjera ligjë zbatuse. Tani, se me shablonizma dobim të bërë. Këtë e shablonizma. Tani a i ka përgjigje. Unë shablonizma, unë i mendoj që batësja, qofë prokuroria, qofë policia, jam pjesë përbërëse e këti shteti që ne gjithë bashkarisht bëjmë të tërë. Pjesë dhe qeverisë le shtetit të shtetit. Qeveria, qeveria. Nëse ju keni gjuar për me qeverinë. Nëse ju keni gjuar për me dhe për kësaj majorante. Zoti Manja, se nuk ka krim Shqipëri. Të lutem, kolegu juaj Sajmir Tahiri e cilëson të prokurorinë si front i skeqes dhe nuk bashkëpunonte me të. Refuzonte të lutem, refuzonte në mënyrë kategorike të vinte njërës në përgjim, të godiste grupe kriminale, dekonspiroheshin operacionën kohën që a ishte ministri i brëndshëm. E ju kur flisni, unë fakt i referohesha policisë së shtetit kur thash, më jepni një emër të vetëm. Një emër të vetëm të botës të krimit që ju e keni dërguar pra pahekurave. Të lutem një emër po kërkoj. Që publiku ta marrë vesh që ju e keni luftuar në 5 vite krimin organizuar. Po publiku duhet ta marrë vesh. Ju e di çfarë keni sjellë te krimet e rënda, e di çfarë ka sjellë policia e shtetit. Ca djem, 16, 17 apo 18 vjeçar që ngriheshin Zonja Lala, natën dhe shkoni në punë për prashive për gatit ashashin. Të flasi, të flasi, zoti Manja. Zonja Lala, kur të vikë të Sajmir Tahiri në studio, pyte Sajmir Tahiri, pa lutëm, lutëm, pa lutëm. Ta vinë në rrasë individuale. Në rrasë se ti merësh me individ konkret, me njërës konkret, me emra konkret, pa lutëm. Ti pyte atë këtë vikë, unë këtë përgjigje vetë vetë në rrasëm. Oke, oke, oke. Unë këtu përfaqësoj një vullnet politik, një majorancë të caktuar dhe nuk përfaqësoj individ. Sa e Qorri nuk është përfaqësues i majorancës, është ministri i majorancës Sa e Qorri? Tani, nuk është ministri i majorancës. Unë ditë them këtë. Apo tashi që çështja e flakut kryeministit tashi do të ja rrasin të gjitha atë. Nuk është faturë që mund të kryeministit gjitha faturë. Vetëm një qeveri, cila do të qoftë ajo. As kjo që është pas ajo që do të vi, pas ato që ikën. Çështja e përgjegjësisë, e luftës dhe e përgjegjësisë kundër krimit do të vendosë rend ligj dhe shtet. Çka kemi ndërtuar gjithë bashkëqytetarët e zotit Noka. Është ajo që ke ndërtuar edhe ti në 12 vjet që ke qeverisë, është ajo që kemi ndërtuar dhe ne. Tani problemi është tu. A ka vullnet politik për ta luftuar krimin në Shqipëri? Ne si majorancë jemi kemi qasje pozitive në këtë drejtim. Tani, por nuk luftohet krimi në rast se pala tjetër i hedh benzinë zjarë. Vjeta, patët qasje pozitive, se mështë të vrejtë të përgjie më thua, të lutëm. A patët qasje në të tjilë në 4 vjetë? Unë kam një paket antikrim. Paket antikrim, opozita e vendit e materializon në institucione. Është kuvendi, janë komisionet e kuvendit. Kur të vi momenti. Urdhëro, zoti Nova. Sigurisht, sigurt vi. Le të vi aty komisionin e sigurisë kombëtare, sa po ta përmbylli. Përgjegjësia është sa po ta përmbylli. Sa po ta përmbylli. Të vi aty. Pse jo të shkojmë në zyrën e ministrit brendshëm bashkarisht me gjithë zotin Noga dhe t'i themi mor zotri, urdhëro ku e ke paketën antikrim, urdhëro problematika që janë, është kjo, është kjo, është kjo, është kjo. Nuk dhe t'ja provojmë vullnetin ministrit brendshëm dhe kësaj qeverie. Por nuk bëhet kjo punë me llafe. Sepse ai vetëm fjalën ka zonja Vasili. Opozita ka fjalën dhe po që puna për fjalë, se mos të duhet mund gjë qytetari ministrit që viti bëj projektet ministrit dhe planet ministrit. Mos të mbajmë me pallavra sa të duhet me retorik politike. Jo për zotin un jam opozit, se ne ndryshe nga zoti Nova kemi përgjegjësi për qeverisën e vet. Unë duhet gjithë kalçillikun e sistemit të vetë qeverisë. Nuk përjashton, të lutem, si deputeti kuvendit edhe si profesues i popullit, kjo nuk përjashton për dhënë kontributin tuaj. Duhet ta pranojmë që edhe ju keni pjesën tuaj të fajit si ish majorante si opozita aktuale. Kto që po thuhet sot, që po thuhet në sot, krimin organizuar. Po mos ishte kjo opozit që është sot, nuk do të diheshin dhe nuk do kishin dalë mbi ujë. Sepse qeveria është munduar t'i fshehë. Zoti Noka, ka ikur koha për të patur vetëm llafe, ka ardhur koha për të patur vepra. Opozita nuk ka vepra. Ju duhet pranoni spari që keni pjesën tuaj. Opozita nuk ka si vepër. Opozita ka vetëm fjalën. Të lutem.
vetëm fjalën. Jo, kjo është opozita. Të interesit publik, të mirë të interesit publik. Kur të vinë pushtet, sigurisht flasim me vepra siç kemi folur. Rikthehemi te tema konkrete dhe deklaratat e Luz. Ai ka folur me emra konkret, sinkroni regjia të emrave konkret që ka përmendur Lu. Janë disa emra të famshëm, kriminele shqiptarë, si trafikanti i dënuar i drogës Emiliano Shulazi, për të cilin media pretendon se vazhdojnë të bëjë trafik drogë dhe armash nga qelia e parabugimit. Ose Lu Berisha, kreu i bandës së dhunshme të Durrësit, që gabimisht u lërua herët nga zyrtarët e burgut. Dhe e së fundi, magjistari Clement Balili, një trafikant ndërkombëtar droge i kërkuar nga Greqia dhe Agjencia e Zbatimit Antidrog DEA e SBA-s, ka edhe shumë shulaz, Lu Berisha dhe Clement Balil të tjerë në Shqipëri. Pyesni cilin do oficer policie dhe aji apo ajo do të tregoj edhe një dyzin tjetër drejtuesish të krimit që meritojnë të jenë në burg. Lala, si e shpjegon që foli kaq hapur dhe me emra konkret, Lu? Nuk ka guxuar deri tani nga politika thuajse askush, nuk po them 100%. Të ke gabim. Ti thot, nuk ka guxuar nga mazhranca se opozita, këto që i tha Lu, apo ta përsëris prap, ambasadori Lu, i ka thënë 4 vjet rresht. Dhe i ka thënë çdo të njëjtë në parlament, i ka thënë edhe në konferencë shtypi. I ka thënë Josefina Topal. I ka thënë, opozita, opozita. Cila opozita? Cila opozita? Ndërsa opozita që ndodhet në parlament. Opozita po ajo pra mundi përgjigjen të do përgjigjet. Unë mendoj që sot nuk foli shumë hap. Kjo është jo ajo Topalli, ishte që thuhet që mendi ishte deputete, por nuk ka se si nuk ka takuar kush gjumë. Ti me vërtetë ke punë diku prokuror, por gjithë do gjumë. Do përgjigjet shumë shkurt Lala se pyetja ishte për të dhe më pas me njëri. Do përgjigjet shumë shkurt. I ka thënë Sali Berisha i pari, Josefina i kam thënë unë, i ka thënë Edi Paloga, i ka thënë 20 deputet partizë demokratike. Me emra me mbiemra, zotri. Nuk kemi si ti. Mendoj që ambasadori amerikan Donald Lu foli troqe dhe qartë pikërisht për faktin që është i lodhur nga politika shqiptare. Kur flet për emra konkret, në fakt Emiliano Shullazi, Lulzim Berisha apo edhe magjistari sipas tij Clement Balili nuk janë njerëz që lindën sot dhe erdhën sot në krimin organizuar. Kanë ekzistuar, kanë patur mbështetje sa nga njëra anë dhe nga ana tjetër politike. Në këtë kuptim mendoj që zoti Lu i lodhur nga pandëshkueshmëria ndër vite, të lutam jo të lutam. Të lutem, zoti Loka, po lutem kam drejtën për të thënë ato çfarë unë mendoj dhe unë sugjeroj. Po pra, me këtë shitjen dhe blerjen e mbyllum këtë histori dhe ta tregova shumë mirë kufirin dhe lutem. Në momentin që kalon kufirin, pastaj ka mënyra tjera për t'u marrë vesh, por po ta lëm këtu atë muhabet dhe nuk duhet ta zgjasim. Atëherë të lutem, Eni, Clement Balili nuk është një fenomen tani, nuk është një fenomen i ngjyrës mavim, është një fenomen i cili akuzohet për trafik drogësh, ka një gjë që duhet ta thuash, po s'ke kurajë mos e thuaj. Lutem, kanë vetëm një ngjyrë thuaj, ngjyrë mavi dhe pik. Ka se s'pe thot, një ngjyrë dhe një ngjyrë. Ngjyrë mavi. Ju jeni ministri i brendshëm, të lutem, jo është pyetje direkte për ju. Më thuaj, nisni një përgjigje po mos. Në zyrën tuaj si ish ministri i brendshëm, ka patur 10 shkresa në im për Clement Balilin dhe ju nuk keni reaguar që në atë kohë. Clement Balili është dyshuar të lutem. Të vitur po mgjetë gjë. Dyshuar të lutem, më lër ta mbaroj. Në rast se ka pas qoftë edhe një. Unë që nga dita sot nuk jam më deputet, po të të vjetur që përpijet për njështë, po po e themur, një, e diur, një, krimin organizuar. Unë si gazetare kam detyrimin ligjor përballë shqiptarëve për të thënë vetëm të vërtetën. Atëherë Eni, për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, besoj që ambasadori amerikan është lodhur nga kjo klasë politike, ja plasi të gjitha në fytyrë, u hapi sytë të gjithë shqiptarëve sepse shqiptarët janë dëgjuar për ditë që dëgjojnë ngrindje pafund dhe asnjë rezultat konkret. Krimin i organizuar dihet tashmë në çfarë niveli është, nuk është e nevojshme ta themi. Është një sistem drejtësie jashtëzakonisht i kalbur dhe problematik, i cili është i pafuqishëm edhe për shkak të ndryshimeve politike për ta goditur këtë krim të organizuar, për të dënuar emrat e njohur të votës krimit. E kishte ardhur, në fakt më vjen shumë keq që i thot ambasadori amerikan, prisja shumë që t'i thonin të gjithë
njerëzit që ne kemi votuar dhe i kemi quar në parlament, prisja fort që trajtonte. Sigurisht gjitha qeverit me radhë 27 vite, si qeverit e Majta ashtu dhe Djata, të kishin reaguar për të ftuar krimin organizuar. Fakti që kemi ardhur në këtë situatë e detyroi ambasadorin amerikan të tregonte shqiptarëve gjithë vërtetën, aty ku jemi sepse asnjë nga politikanët shqiptar për shkak lidhjeve me botën e krimit nuk arrin të jenë kaq të hapur, për ashtu emra sporadik nga politikanët për ashtu emra sporadik sepse këto kinezrira duke i përgjithësuar nuk i panon kush. Shumë mirë që parlamenti shqiptar ka patur të inkriminuar. Këto kinezrira duke i përgjithësuar gjithë nuk i panon kush. Asnjë nga ato të mazhorancës tuaj. Zoti nuk ka drejtën e mendimit tim. Jo, mendimi jot, mendimi jot është mendimi jot, është mendimi jot, por nuk mund të përgjithësuar gjithë me festi. Sepse opozita dhe deputetët e saj kanë bërë betejë kundër krimit 4 vjet në parlament. Që Klemen Balili është dëgjuar nga DEA amerikane, është dëgjuar nga DEA amerikane. Ja më thonë që i kemi një lloj. Jo, jo. Ta i rritën, ta i ushqyen, ta i përdorën. Dhe ta kyri u kanë ka kanë ka kufizme. Kalojmë një publicitare dhe më pas pjesa e fundit e emisionit. Kë po paralajmëron dhe a po paralajmëron politikën shqiptare ambasadori Lu? Sa reduktimi i antarëve të organeve të vettingut është një lloj hatërmbetje dhe a janë këto intensifikime të këtyre deklaratave një lloj hatërmbetje amerikanëve pikërisht kundrejt klasës politike shqiptare më njëherë pas publicitetit për pjesën e fundit të emisionit mos harroni jemi live në Facebook, live stream në Balkan Web, shikoni edhe sondazhin ton në Balkan Web në ruajtje shikues dhe në fund të shikojmë perceptimin tuaj. Deklarata e ambasadorit Lu duket se nuk ka tronditur vetëm ambientin shqiptar, por edhe mediat e rëndësishme ndërkombëtare, të cilat kanë pasqyruar lajmin. Vetëm pak minuta pasi Lu deklaroi nga Tirana se kriminaliteti kontrollohet nga 4 klane të fuqishme dhe 20 familje, lajmi është përcjellë në Associated Press, e më pas në New York Times, Washington Post, Fox News, ABC News dhe disa media të tjera të rëndësishme në SBA. Shtetet e Bashkuara i thonë Shqipërisë se lufta kundër krimit të organizuar duhet të jetë prioriteti kryesor i vendit. Në lajmin e Associated Press e që më pas është përcjell nga gjigantët e tjerë mediatik. Kjo është jehona e deklaratave të Donald Lu në media ndërkombëtare që ka patur një jehon të fort. Në pas do të vazhdojmë me njëherë në rrotë shikues për t'ju përgjigjur pyetjeve. Apo paralajmëron politikën shqiptare në përmjet këtyre deklaratave Donald Lu dhe për çfarë po e paralajmëron? Më kërkoj fjallën për një informacion. Jo, do të bëj një plotësim të pyetjes si bëri Klodi. Më the një informacion, megjithatë më thua. Po pra informacion. Të lutem. Klodi pyeti për Balilin. Zonjë, në kohën e qeverisës së Partisë Demokratike, 2 herë është arrestuar Klement Balili. Bile një herë është bërë një super operacion me helikopter në Sarandë. Dhe ju besoj keni informacionin. Që më fal, në rast se drejtësia e ka nxjerr, nuk un po flas për vullnetin politik të pushtetit ekzekutiv. Nuk marr përsipër pushtetin gjyqësor. Është arrestuar në kohën dhënë 2 herë, ndërsa prapë po bëjnë zotin Oka. Prapë po bëjnë patur shkresa për zotin Balili në zyrën tuaj. Prapë po bëjnë një sqarim. Në kohën që kam qenë nuk ka pas nuk ka ekzistuar ndonjë shkresë të brendshme në jurin tuaj konkret. A të lutem ta sqaroj? Un po flas, po të sqaroj. Por në kohën tonë është arrestuar 2 herë. Por un nuk marr përsipër të mbroj apo të bëj avokatin e drejtësisë. Drejtësia e ka liruar është puna e vet. Me idejë ta dish. Ama them edhe gjë tjetër. Në kohën e sotme ti je dëshmitare që ministra kanë darkuar drekuar që ke vila në Bosh. Shkonte drejtori i policisë dhe merrte Araçin. E di ti apo se di dhe ti e di shumë mirë. Që ti shkonte që në fal fal 124 emrat e zyrtarëve të fal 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 çero. Në studion e zonjës Vasili kanë denoncuar. Po të lutem mos më ndryj tash. Jam e vetmja që kam marrëveshje që mos ndryjmë njëri tjetrin. Atëherë pastaj mos më thuaj mos ndryj. Jo, po të lutem ti pra. Ju pranuar që keni pasur informacion për zotin Balili që keni pasur raporte pa diskutim. Pra të lutem. Tani kjo është ndërsa në kohën e sotme i ke dhënë përgjim për qindjet që shkojnë te ministri te telefoni Balilit që thotë kaq mori drejtori se ka i duan për shefin i madh lart. Jo vetëm Balil, rastin Balili, janë shumë ndërgjeshtë dhe shumë të tjera. Pra ky është pra ndryshimi e dashur Klodiana. Ky është dhe ky nuk është ndryshim i vogël. Ky është një ndryshim shumë i madh. Ka pasur sqarimin detyrimi. Ky është një ndryshim shumë i madh. Kjo vetëm ky element tregon. Pra
Ako, shkonte pa drejtësisë, sot trafikanti flet për përqindje që jep shefit më lart. Në studion e zonjës Vasili është denoncuar me prova dhe me fakte implikimi. Nuk vjen dyshim se ke bërë, jo. Të policisë së nuk po të vjen dyshim se ke bërë ti. Jam duke folur departamentit amerikan të shtetit. Botën e zezë, të rilindjes dhe botën tonë. Atëherë po gjyrë lindjes, jo gazetari. Ky është ndryshimi. Ky është ndryshimi. 60.000 vota dhe 74 mandate. Po nga këto janë 200.000 që bler, janë 105.000 që marr me këto banda ti po flet. Edhe me ban me 10 banda të tjera, të kështu ke aftë. Dhe e din shumë mirë shqiptar. Kemi argumentat. Po të bëjmë komente, se e di më mirë se kryeministri. Kemi pak të argumenti se. Zoti Manja, atëherë ju mendoni që ka lidhje çfarë po ndodh aktualisht me vettingun, me ato shkurtimet e tjera me këto deklaratat e amerikanit? Lu. Në fakt mund të falenderoj që po më jep mundësinë ti flas dy fjalë kështu në qetësi, sepse ne këtu besoj jemi për opinionin publik. Sepse unë me zotin Noga do të jemi prapë edhe të hënën edhe të martën, sidomos tani do jemi prapë bashkë edhe këto gjëra do. Po edhe publiku do t'ju dëgjojë edhe përplasjet është interesuar t'i dëgjojë. Jo, jo, po ku nise, unë tregova, më fal, unë tregova një gjë. Thash ne arrestuam dy herë, ta e bën drejtor. Ky është ndryshimi i Kozratës për krimin që kemi ne dhe që kanë këta. Ne arrestuam dy herë, ta e bën drejtor. Këto janë këndvështrimet e krimit. Këto mesazh nga shtëpia e drejtësisë. Se në finale, në fund fundit për drejtësinë po flasim gjithë. Nuk ka rëndësi drejtësi e sistemit gjyqësor, drejtësi administrative, drejtësi shtetërore në fund fundit. Qytetarët shqiptar presin prej shtetit tyre që të trajtohen si qytetar dinjitos. Tani a ka lidhje ashpërsimi kësaj gjuhe dhe për kë flet ambasadori? Radhë parë foli për sistemin e drejtësisë dhe mesazhi ishte i qartë. Vettingu fillon javën tjetër dhe ftojmë gjitha palët politike dhe këtu ishte thirrja për politikën që t'japim suportin e duhur këtij procesi tek i cili besojmë shumë. Dhe unë jam një nga njerëzit që besoj te ai proces. A ka lidhje me shkurtimin e organeve të vettingut? Ti jemi qartë se ndoshta nuk e kam patur mundësinë edhe të sqarohem plotësisht në seancën e ditës së ndërtesë, se zgjati shumë vonë seanca, nuk ka shkurtim. Nuk ka shkurtim të funksioneve të organeve të vettingut. Po, të personelit, jemi qartë. Ka reduktim të numrit të punojnësve për funksionet caktuara. Po, nuk ka se si të ketë lidhje, sepse në qershor të vitit 2017, Parlamenti Shqipëris i ka votuar 21 komisioner të vettingut plus 6 zëvendësusit. Ata që janë bërthama kryesore që do të bëjnë vettingun në Shqipëri. Pra nuk ka se lidhje, thonë ju, në këtë gjë. Numri i këshilltarve, se imagino dhe anikur gjithë kauza reduktohet të 4 këshilltarë, që janë reduktuar si numër nga 14-10. Tani unë nuk besoj. Po, po Lala. A beson zoti Manja që në ato 26-27 emrat të vettingut që janë përzgjedhur janë realisht bërthama që mund të bëjë certifikimin e sistemit drejtësisë? Se zoti Manja, nga informacionin që kam unë, kam e styre dhe njerëz cilët janë me shkollë plepash. Unë zonja Lala besoj tek procesi dhe nuk kam arsye. Unë besoj tek procesi dhe nuk kam arsye të paraqyjoj asnjë nga ato emra pa filluar puna. Sot ti më kërkon një përgjigje që unë nuk jam në gjendje të ta jap. Në një zyrë të madhe që ra shumë të mira, ta, mund të jetë kështu si thotë, më fal lutem. Po si ke si çertifikuar? Edhe kështu si thotë, zoti Manja, nuk produkti që mund provoj këto. Komisioner të vettingut fal lutem, më le ta marr. Produkti që mund provoj këto. Në përfundim të procesi, mund të jetë një produkt po si mund të jetë produkt nga njerëz të certifikuar dhe aprofesional. Të lutem, kam informacione, mjafton të hidhi një sy njerëzve të vettingut për të parë që mes tyre ka edhe njerëz cilët nuk e kalojnë testin, që kanë fshehur vërtetë lidhur me të kaluarën e tyre. Janë njerëz që realisht është për të ardhur keq që janë në institucionet e vettingut. Do të kërkosha mirëkuptimin tënd që të mos e paraqyjojmë këtë strukturë pa filluar punën. Zoti Manja. Sepse në radhë parë janë institucione morali. Atëherë, sepse ka një mision fiktiv rikthimin e besimit të publikut tek sistemi i drejtësisë. Sepse ju prej kohësh i keni lënë në një zyrë as në zyrë as të marrë me qëra mandatin e kongreseve. Tani, por nga ana tjetër ka edhe emrat pa certifikuar. Zoti Manja, ne po flasim për vetting, po flasim për një operacion mjaft të rëndësishëm sistemin e drejtësisë. Ky grup njerëzish do të certifikoj të gjithë drejtësinë shqiptare, prokurorë, gjykatës, oficer policie, po, dhe nëse kemi njerëz dhe realisht kemi njerëz, kam informacione të pakundërshtueshme që kemi njerëz të paqertifikuar brenda institucioneve të vettingut. A besoni që realisht këta mund ta bëjnë vettingun këtë operacionin kaq të madh që më në fund do të pasojë drejtësisë shqiptare? Të përgjigjet Lala. Unë besoj plotësisht sepse procesi
është ndërtuar nga pikpamja kushtetuese dhe ligjore në një mënyrë të tillë që garanton produkt. Okej, okay. Përgjigjja në kësaj po ka shkurt. Cila është në këtë moment ajo që un prit se kam shkurt se ka rekord që po fletin. Suport reforma në drejtësi dhe vetë në këtë shtat që jemi kërkon suport. Dhe suportin në radhë të parë kërkon nga politika. Okej. Mbështetje politike. Okej. Pastaj a do t'i shkojmë vetingut deri në fund? Është një proces që do të zgjasë në kohë 5 vjet. Ju besoni? Këtu do të jemi. Pyetja e njëjtë me Lalën, ju besoni që këta kjo strukturë e vetingut, e njëjta pyetje që bëri Lala. Pra do ta kryejë proces të madh. Për të bërë, për të komentuar të gjithë strukturën kryesore të vetingut, un kam dhënë disa konferenca shtypi gjatë kohës që kemi qenë së bashku me zotin Maja te komisioni i përzgjedhjes. Kështu që un nuk i bëj më komente se kam bërë komente dikur. Okej. Okay. A edhe dihen publike. Atëherë. Por fal. Por tani ka një gjë. Ju e kujtoni shumë mirë ulërimat në parlament dhe fishkëllimat e qeverisë dhe të kryeministrit në adresën tonë sikur ne ishim bllokues të vetingut. Çfarë po rezulton sot konkretisht? Sot me të mirat dhe me të këqijat, ai institucion u ngrit. Dhe u ngrit me konsensus. Çfarë duhet bëj politika sot? Sot politika duhet bëj dy gjëra. E para duhet jap çdo mbështetje. Çdo mbështetje. Mirë, për këtë bini dakord, nuk ka nevojë. Prit, suport politik. Dhe për këtë opozita ja ka ofruar mbështetjen politike atij komisioni dhe gjithë organeve të vetingut. Ka një problem tjetër. Majoranca ka në dorë një mbështetje tjetër. Majoranca kishte në dorë t'i plotësoj të gjithë organigramën që kërkojnë për t'ju mundësuar të punojnë. Fal. Okay. Dhe çfarë bëri? Është bërë studim, nuk e kemi bërë ne, e kanë bërë institucionet e vetingut së bashku me partnerët, me ambasadën e Shteteve të Bashkuara dhe me partnerët e tjerë. Po partnerëve në këtë proces, lutem. Do të të kërkosh Amir kuptim të mos flasish në emër të partnerëve. Je partner gjëti? Po jam fal, ai di pse. Por jam duke të pyetur ty. Sepse por jam duke të pyetur, je partner gjëti çaje? Po kuvendi ka patur konsultim për këtë. Jam duke të pyetur ti me çfarë drejtori? Je partner ai je partner? Po ka patur konsultim me partnerët të tjerë. Duhet të më thuaj ti puna jote çfarë thotë. Patjetër. Zotri nuk duhet, por zotri. Un di një gjë. E di shumë mirë se edhe ti ke pas, por gjithë kemi pas, mos kujtohet se kemi pas ne. Ta kryj. Po, di një gjë, që ky draft nuk është hartuar vetëm nga ata, nga institucioni i komisionit, është hartuar edhe nga bashkëpunimi me partnerët. Dhe këtë di me siguri dhe po e flas me siguri. Okej. Okay. A, më fal. Tani, a, nëse pyetja ishte tjetër, ju lutem, për çfarë jeni lutem? Me kë po paralajmëron? Të lutem pra amerikan ta, me këto. Do t'i them gjitha. Ambasadori paralajmëron sistemin e drejtësisë. Qeverinë. Maja thot drejtësi. Ta them unë, është shumë e thjeshtë. Si edhe një thirrje për gjithë zotria ka qenë fal. Zotria ka qenë prokuror, unë kam qenë ministër i brendshëm dhe i dim ca gjëra. Por ta mbaroj deri në fund. Çfarë po bën? Te elementi vetëm që duhet jetë mbështetje vetingut është elementi i organigramës dhe i suportit financiar. Se çfarë do punojnë ata? Çfarë buxheti vjen në dorë? Me çfarë do punojnë ata? Me gorricat e BEU. Me çfarë do punojnë me vetë? Se siç bëjnë, ja bllokojnë buxhetin, ja bllokojnë organigramën që pastaj të detyrohet të shkojë të shkojë të shkojë ke institucionet e qeverisë kërkojnë ndihmë. Zoti Manja, ju thoni që vetingu nisi vetingu ta bëjnë institucionet e qeverisë. Lutem. Të lutem, të lutem. Zoti nuk ka është pyetje konkrete, se Zoti Manja më duk sikur tha një fakt pa vërtet, që vetingu nisi javën tjetër, ndërkohë që nëse këto institucione nuk kanë zyra, bugjeti nuk kanë buxhet, nuk kanë asgjë atë. Si do të thotë, po tash çfarë do thua? Atë se nuk ta pas ke ju di ston se çfarë pas ke janë informacione. Zoti Manja, unë ju thash edhe më herët, cila do gati te lidhja shkrimtare dhe artistë pa lutje. Ajo godina që akoma ofruhet në lagjet e zyra. Flodi të lutesh. Mund tash se mandërpreve. Po do ta jap. Rezervoj të shkoj që do ta jap informacione duke me mandërpreve të godina është gati. Do ta kthej. Dhe komisioni pavarur i kualifikimit bashkë me komisionerin publik marrin administrim godinën e lidhës shqiptare dhe artistëve. Një. E dyta, javës tjetër. Javën tjetër, cilën kohë? Aty punohet akoma me lagjin e tua, Zoti Manja. E dyta, kuvendi ka miratuar të endën që iku klasën e pagës dhe pagën, dhe jo benefitet e tjera që burojnë nga ligji, sepse buxheti i këtyre institucioneve do të vijë në nëndorë. Po do të jap një periudhë kalendare që shohim deri në nëndorë. Ato fillon kurrë në nëntor apo këtë javë që ta shohim? Jo, kur fillon javën tjetër. Do, sepse pa paga punojnë ata. Është zgjedhur çështja e pagave. Jeni pyetja po flasim për buxhet të institucionit që administron në pavarësi të plotë përputhje me 19 ligjit. Antarët e vetingut a kanë marrë deri tani paga që në momentin që janë zgjedhur nga kuvendi? Po a jo, ka pra, një zyrë ku kanë ushtruar funksionin e tyre? Po ja pra me vendimin e tendës që iku,
Po thua më thoni javën tjetër. Po ju thoni javën tjetër. Po sepse s'ka filluar punë më i zonj, sepse dosjet e para akoma nuk kanë mbajtur para kësaj strukture. Dini gjë zoti Manja ku mblidhen antarët e komisionit vetëgut këtu bën vetë. Na të duhen e marrë me qira. Po, këtë do të përgjigjet. Javën tjetër do shkojnë te godina që u ka dhënë qeveria. Nëse do ketë përfunduar rekonstruksioni apo jo. A mund të mos pat përfunduar përfundon? A mund të mos? Si që ka pranë çështë teknike këto tani. Se kjo e ka pengluar. Po. Se un nuk i ndërhyra i durova dëgjova të gjithë. Tani ka një gjë. Kemë edhe detyrim për serim në teleshikues. Pa diskutim. Pa diskutim. Dhe jemi në funksion të teleshikuesve jemi këtu ne. Unë jam i qartë për këtë gjë. Por ama ka një gjë. A do fillojnë javën tjetër? Sepse në rast se ju në nëntor i miratohet buxheti, mam tregoni mua si mund të punojmë pa buxhet, se unë nuk kam dëgjuar që të ketë institucion në këtë botë që të punojmë pa buxhet. Çfarë buxheti më flamur? Nuk ndërhyra. Pagat më pagat, fal lutem. O zotri, nuk ndërhyra. O zotri. Tani. O zotri, nuk ndërhyra, më duket. Më duket se ndërhyra, jo mos më drejto fare sepse heshta gjatë kohës i fole, të lutem flasur. Vazhdo. Vazhdo. Se sqaron. A mundet që një institucion të funksionojë kështu? Ata kanë bërë një studim e thashun. Dhe studimi është bërë në bashkëpunim me partnerët. Që ky është stafi, ky është fondi, këta ka i duhen. Që këta, që ai institucion, ai organ të funksionoj dhe të mirë funksionoj. Çfarë po bën? I pa mundur për të blokuar, se kështë dalë si kalorës i vetingut dikur, i pa mundur për të blokuar, sepse ishte, e kështë tërmetuar vetës si kalorës, ta shi gjenë metoda si skuth për të blokuar. Dhe çfarë bën? I blokon në organigramën, i ka bllokuar gjitha dhe fal. Që gjykat kushtetuesar bose ne nuk ndryra sot aty fal. Po çfarë do thon më burr? Atë që them unë. Ishim gjykat kushtetuese sot. Atë që them unë. Me ankesën tënde. O zoti nuk më duhet ku e qeni jam duke folur unë kur flasësh ti. Unë më duket. Jo, a do të thuash i e futur. Të lutem, të lutem. Patjetër se ti tash ti të sqaroj. Ti më ti skar flasësh me mua tu me mua flas. Po prit jo flas me qytetarët me. Duelesh ky, duelesh. Ka një gjë nuk është duel, ky është debat. Jo, jo, ky quhet duel. Fal. Ka një gjë. Titullin e emisionit. Ka një gjë. Si do funksionoj një institucion, do gjurmoj, kur nuk ka administrat, nuk jenë të pytë drejtës e emisionit, si ka mundësi, këte i thot do fillojnë një javë tjetër, buxheti me ato të nëntorë, është duke bërë godina një nëshkitare, a di që janë, to janë tërmër, Zonja Vasili, për të mos thonë asgjë, dhe në fakt është për të blokuar procesin, a do përgjigje, procesi për ju them unë, a i, shpërthimi i ambasadorit nuk është i rastishëm. Ai shpërthim është sepse i ka të gjitha informacionet që po bllokohet ky proces, po sabotohet dhe po shkatërrohet ky proces. Ka fol këy me departamentin. Dai zgjodhi ditën sot, ky me ambasadorin dhe i ka thënë ambasadorit i rastishëm. A mund ta japë përgjigje? Sepse nuk e do. Pse nuk e do? Se po na gjen antarët e vetin. Sepse i ka të është i zhytur vet. Dhe i ka të gjithë ndarë të komisionit vetingut, sepse... Hierarkim, nga gjithë ministrë. Përndam flamurin mjegull këto tani edhe dalim gjithë njështë... Flamurin nuk përndam mjegull. Tani. Flamurin është duke thotë vërtetër. Zonja Vasili. Mja miratore, zotri. Ke një qitë... Ka 600 punojnë në kërëministri, vëlla, qapëjnë. Parlamenti i Shqipërisë ka entën. SPF-i gjatë vetë administrat, aty është të bëjnë vetikun cilë kemi. E kemi kërkuar ne të shqiptarët këto vite. Ka alokuar buxhetin. Pra, ka alokuar buxhetin të institucioneve. 60 fresh që bëjnë fresh për ministrin e Ministrisë së Jashtme. Institucioni i vetë në fund të vitit. Kjo është pra. Sepse apo ke fund. Po nuk e do se do ta shkatërrosh buxhetin që do ta kem për gjithë vitin mbarë. Ne kemi alokuar buxhetin nga 76-ti, nga 600 veta që ka zonjë deri në zonjë shumë e thjeshtë. Pra, është shumë e thjeshtë, jo, se më ndërprerë se ke qep kështu e pason. Po si 60 60 zonjë, 60 fresk freskuese, se ka punojse që bën fresk kryeministri Edi Ramës, të heq 60 nga këto freskuset dhe ti shkurtoj nga 600 që ka kryeministria dhe t'ia jap. Ku e din ti këtë? Po është publike administrata. Po institucionin. Po zotëri, të lutem, po të lutem, është administrata është publike, po publike është internet, nuk ka nevojë me numrin aty. Xhiri shifra me VKM aty. Ja jap, ja jap 60, ja plusoj 60 që institucionin vetingut. Por është një institucion o mos ja çaj hallin vetingut. I mirë pritur, mos ja çaj hallin vetingut. Institucion që mezi është ngritur, e kanë pritur, e presin gjithë shqiptarët, e presin ndërkombëtarët, e presin ne gjithë dhe sot ti e bllokon pse? Për 20, 30 apo 20 punonjës. A mund t'i marrë 2 minuta? Po çfarë tregon kjo? Vullnet, do të marrë shumë 2 minuta. Do të bllokuar vetingun. Ka një shumë. Ta sqaroj meqense është informuar zoti Manja për të. Të ndaloj 3 xhiro diku për me ekspozu piktura nëpër Europën, nëpër Amerikë, te ministri. Ne ja ku doli fondi për ta plotësuar institucionin vetingun. Ne shpjegoj zoti Manja dhe është alokuar buxheti i këtyre institucioneve sepse këto institucione janë votuar në kuvent me 17 qershor 2017.
është alokuar buxheti për këto institucione që nga kjo datë me vendimin e parlamentit ditës së njëjtë. Dhe ata do të nga data 17/6 deri në fund të nëndorit dhjetorit do të paguhen për kohën që janë konstituuar. Pra do të marrin pagat dhe gjithë përfitimet e tjera ligjore. Buxheti që vjen është vit buxhetor i ri dhe në bazë ligjit ata si çdo institucion kushtetues do të propozojnë buxhetin për vitin buxhetor që vjen. Pra, ne kemi alokuar fondet që këta të paguen nga dita e parë që kanë filluar punë, 17/6/2017. Tani, është shumë e qartë si drita e diellit. Të paktën unë e thash dhe atë natë në parlament, është rasti më në fund tregojmë pak patriot tek vetingu, sepse ata që do punojnë aty e kanë shprehur patriotizmin e vet. Tani, si ka mundësi, si mundës shqiptarët t'i besojnë palës tjetër për vetingun, kur në 2 vjet, në aksin Venecia, gjykatë kushtetuese, këta e kanë torturuar ligjin. E kanë torturuar. Dhe sot kemi qënë gjykatë kushtetuese dhe e dini që kërkojnë këta? Kërkojnë që gjyqtarëve dhe prokurorëve, që kanë patur të drejtën, të japin dorëheqje 3 muaj përpara hyrjes fuqit ligjit, kërkojnë tani gjykatën kushtetuese nuk është ankimuar nga Partia Demokratike. Me suportin e tyre ka vajtur me zonë, po tash nuk i din fëmijët. Është ankimuar nga Unioni dhe shoqata e gjyqtarëve. Po duhet të jeshin ndeshëm, po jo duhet të jemi ndeshëm me politikën. Është gënjesh të rëndësi. Nuk atë që duhet të thamë unë. Jo, po publiku s'mund t'i thuat një një, jo e se në mbaroj. E di shpa, e kupton që fash pipsi? Po t'a mbaroj dhe se të thua e ka qua partijë dërmatike, thot? Flamur. A e kupton? O, Flamur. Ku e ka qua partijë dërmatike? Ku e ka qua? Ku shishte sot? O, Zotrik, ku shishte sot? Ti, partijë demokratike... Jo, po jo, ishte unë gjyhtarë, po të vjenë turp, po, që gënjeni. Po ku keni, po? Po që s'u vjenë turp, po, keni edhe gënjeni. Tani, legjë gjanëm ju Kurani, pinin e krimin. Edhe mos ai çaj hallin nesër, do shkem mbas ke shqiptar për gjatë tjetër, ku keni këtë shqiptar? Do shkem prap më burr. Po do shkem mbas 2 vjet. Nuk do të kesh as do shkem mbas 2 vjet. Ti edhe un bash. Do të sporesh para ajo ditë që shkosh. Dhe po nga shqiptarët do sporesh, ta them un mbaj mend. Ne do të nuk do të ketë nevojë. Shqiptar patjetër, shqiptar do të mazojnë. Do rrezohesh. Ne do shkem mbas 2 vjet. Është si shpozien kazani krimit që e keni nxehur ju. Po e thetin, po e thetin në Shabajnit të zhu. Kazani qytetarëve do t'ju rëzojnë, do t'ju shporin. Se e që fa mashtru si gjeni. Shkojnë një qytetarëve sot, ju ka të kështetu se ti thuje ka që për dëja. Synë, synë mashtroni, për që aty ju themë. Kushta tha këto? Kushta tha, ku e more vesti këto? Kushe dhe më tash jethe? Po pa tjetër më me supportin tënd ka vajta tje si Partitë Demokratike. Unionin Gjyqtarëve me supportin tim. E di çfarë kërkojnë? Ka turp të shkruar për ju. Jemi çarrje. Atë unioni keni ne me suportin tuaj. Ligji thotë, gjyqtarët po vërtet japin dorëheqje tre muaj përpara se të hyjë fuqinë gjyvetingut, tuaj në vitin e bën paga kalimtare dhe nuk i nështron. Pastaj nga kriminet me një analizë me suportin tuaj që ne japim dorëheqje në çdo kohë përpara se të kalojmë vetin. Ja këta. Pra thon, edhe thon ky unioni i famshëm që këta e kanë xhan shumë. Thon, na lini ne. Ne kemi gjatë çdo njeri që punon për shtetin dhe nuk kemi gjatë njerëz ju që punojnë për krimin. O, dhe si, pastaj kur na viola për të kaluar vetëm ne fikim pa ulan. Jo, jo. Ligji ka hyrë në fuqi dhe çdo subjekt rivlerësimi do t'i nështrohet vetingut nga fillimi në fund dhe pas drejtësisë e ka radhën politika. Zonja mundem zonja politika. E ka radhën politika dhe këtu do të bëjmë dakord. Ore, ky flet për ky përket ti vendi ku jetojmë ne apo është flet për një vend tjetër? Jo, flas në emër shqiptarëve, ti flet në emër departamenti i shtetit. Po flet ky. Ky është duke fol për realitetin e vetingut në Shqipëri apo flet për një vend tjetër? Ti po flet në emër departamenti i shtetit. Është duke fol në ajër, është duke fol dokra në ajër, dhe s'ka as lidhje me realitetin. Zonj, flitet shqiptarëve, ju flitet konkretisht. Konkretisht bllokon vetingun e Edirama duke bllokuar cilën? Administratën që ka kërkuar cilën? Cilën më institucionin më dha? Cilën më ma thuaj një? Si cilën më? Po, ka kërkuar 5 përkthyes i kam dhënë 3. Ka kërkuar 3 shoferi i kam dhënë 1. Ka kërkuar 3 pastruse i kam dhënë 1. Ja pamundson punën pasaj ka punë më i pamundson. Si kujtohet? Ja morën jetë Tereza po shkep. Jo, jo. Je bëllë i zyrt vetëm i zyrt mbyllet aty, mbyllet edhe me çers, mos e ka me dalë dhe punova dhe pastaj ti ja bëj, ti pastaj vetë nuk ta bëj. Ta bëj institucionet tuaja. Ti mirë, nuk hyte zanati. Faktën ke zanati. Ka mund jam politikan, unë jam politikan, flas politikisht. O zotëri jam politikan. Tu jam duke thënë, zotri i madh dhe i vogël tashmë e kanë marrë vesh. Se vetimun e Edirama e keni më. E ka bllokuar. Do të fillon ka një vit. Sepse çfarë kushton, çai kushton te kryeministit tënd? Ti lironte 60 vende dhe një se një pjesë ka liruar. Ti lironte gjithë. Çai hallin sa të vëzhgim. Tamë, çai kushtonte. Pse? Dhe i thoshte i plotsova të gjitha, estri punoni. Po bën çdo gjë.
të blokoj, të fusë në ngërë institucionin, të dështoj, sepse ka panikot, një pse ka panikot. E disi i thonë kësaj tëndë, ja, rrjeshtet, rrjeshtat, ti nuk e kej dhe. I zoti e jep, rrjeshtat, i zoti e jep, të inkriminuar. Komisioni pavar i kualifikimit është dakord me vendimin e kuvendit, por të kanë mazhuarisht nuk është dakord flamurit. Do të themi ke, deklaratat e ambasadorit amerikan, Lala? Po Eni, në fakt, me thënë drejtën, unë mendoj që deklaratat e ambasadorit amerikan nuk i drejtohen vetëm politikës, por sigurisht edhe drejtësisë, sepse folin fakt nga një aktivitet i organizuar nga shkolla magjistraturës 20 vjetorin e krimit të saj. Unë thashë dhe më herët është një deklaratë fort, vjen për shkak se është humbur besimi me sa duhet nga partnerët ndërkombëtar për gjithë këtë operacionin e madh vettingut. Ajo çfarë unë doja në fakt ta mbyllja realisht, të lutem, operacionin e madh të vettingut, zoti Manja. Si, nuk e ngjova, më fal, lutem. Jo, s'ka problem. Thash zoti Lu ka folur shumë hapur për shkak se me sa duket e ka humbur besimin nëse ne do të kemi realisht një operacion të madh vettingut në këtë vend. Nisem e them këtë gjë nisur nga disa fakte konkrete, në fakt doja t'ju korrigjoja prap juve që vettingu në kushtetuese nuk është ankimuar nga Partia Demokratike, por nga Unioni të Shoqatave e Gjyqtarëve. Pavarësisht se ju that që kanë suport Partisë Demokratike, unë nuk e besoj as pak një gjë të tillë. Kanë mesur në Unionin dhe Shoqatën Gjyqtar me shumë integritet dhe besoj shumë forcën e tyre që nesër mund të jenë realisht ata njerëz që mund të krenohemi me ta dhe mund të japin drejtësi të pastër për gjithë shqiptarët, sepse sigurisht duhet të bijem dakord unë edhe ju, por edhe gjithë shqiptarët që nuk janë gjithë gjyqtarët e korruptuar dhe gjithë prokurorët e korruptuar. Por duke patur dhe ndikimin shumë të madh nga ana juaj, jo konkretisht nga ju, por nga politika, sigurisht që ka patur vërtet dhe është një situatë për çarhallin drejtësia shqiptare. Për të folur për deklaratën e mëtejshme, zoti Lu ka një fjali mjaft interesante kur thotë që përmend operacionin amerikan që u ndërmor në kohën e Al Capones, për gjitha operacionet që u ndërmorën edhe lufta që u bën ndaj krimit të organizuar, vetëm nëse do të kemi një luftë të tillë pa kompromis, atëherë mund të kemi edhe një luftë realisht rezultate në luftën kundër krimit të organizuar. Për të kthyer në fakt tani në sonde më duk në emisionin tuaj sikur isha në parlament, sepse zoti Manja dhe zoti Noka harxuan shumë energji duke bërë debat me njëri tjetrin. Në fakt do preferoja që këtë energji ata ta harxonin realisht duke bashkëpunuar për të luftuar krimin organizuar, trafiqet, por edhe të gjitha problematikat dhe fenomenet që kanë të bëjnë. Dakor, të falenderoj, po unë doja që t'i kthesha edhe një deklaratë tjetër të luqë, në fakt e ka bërë në rëshen për para të rinjve dhe mesazhi ishte ky. Ky është mesazhi i thjeshtë, thotë Lu, po mundohem ta citoj që të mos marr kohë nga regjia për ta transmetuar. Ndryshime të mëdha po vinë në Shqipëri, ju keni një rol të rëndësishëm për të ardhmën e Shqipërisë, duke u drejtuar të rinjve, ju duhet kërkoni ndryshimin nga udhëheqësit tuaj. Çfarë në kuptojnë këto ndryshime të mëdha, zoti Manja? A ka ndryshuar diçka e rëndësishme apo pritet të ndryshojë diçka e rëndësishme gjithmonë në kuadër të kësaj reformës drejtësie dhe vettingut? Çfarë konkretisht paralajmëron ambasadori amerikan? Arrestime, çfarë? Na thoni. Ambasadori e bëri rëshen këtë deklaratë, mund ta kishte bërë në çdo bashki të Shqipërisë dhe aq më tepër në një takim me tri. Inkurajimi i trive për të bërë pjesë e vendimmarrjes politike në këtë vend. Ndoshta unë nuk do të, për koincidencë, është e njëjta thirrje që ne ju bëm qytetarëve shqiptar për gati 2 muaj në fushat. Do të bashkëqeverisim me qytetarët. Kjo është, bashkëqeverisë është me qytetarët në funksion qytetarëve. Ngjojë zorin e qytetarëve, ngjojë shqetësimet e qytetarëve dhe ta përkthesh në reforma dhe në shtetbërje. Po, të rinjt keni forcë të zoni qeverinë, tha ambasadori amerikan, nëse qeveria nuk plotson. Po në një demokraci qeveritë zhohen me votë. Nëse nuk ngjon zorin e qytetarëve, nëse nuk bashkëqeverisë me qytetarët, natyrisht kur vinë zgjedhjet, vota tërzon të shon në opozitë. Pushtetin demokraci nuk është i përjetshëm. Okay. Kështu që mesazhi në gjykimin tim mesazhi ishte shumë i qartë. Okay, ka... Bëuni pjesë e vendimarrjes sepse trit dhe sinqerisht e besoj këtë, trit janë shpresa e këtij vendi. Okej, okay, nuk ka? Pyetja është e njëjtë. Mesazhi i ambasadorit Lu ishte një apel. Në këtë vend nuk qeverisin qytetarët. Në këtë vend qeveris krimi. Në këtë vend qeverisja nuk qan hallet e qytetarëve. Dhe është 4 vjet e vërtetuar. Në këtë vend qeverisja qeveris për hesapet krimit dhe qeveris krimi. Ndaj ai më troç nuk ishte ju bënte thirrje shqiptarëve. Kur qeveria nuk qeveris për ju dhe nuk ju përgjigjet ju, atëherë duhet të arrëzoni. A mund më thotë? Ju po thoni që ka bërë thirrje për revolucion? Jo për revolucion. Ka bërë thirrje që të jenë të kujdesshëm sepse unë besoj që me këtë situatë që po ecë Shqipëria, shumë shpejt revolucion do të ketë të vend.
Të qeni sigurt, në shkuptim në kush do ta bëj? Do ta bëj populli, opozita së bashku me popullin. Sepse e bëm në mes. Jo, nuk e bëd, jo. Se ta tha ose bëja çfarë bëre. Se ta tha që ke bërë, s'ta kam thënë vetëm unë, si opozitë. Ta tha ose bëja që ti nuk ke pushtet legjitim. Se ke ardhur në pushtet me para me para të drogës. Ta tha ose bëja, s'ta thënë vetëm unë. Ma tha po si. Ta tha ose bëja, ta tha ose bëja që ti ke ardhur me votat e krimit. Po suan kot. Dhe ndaj nuk je legjitim. Po pse suan kot? Dhe ambasadori këtë po thot, një pushtet jo legjitim. Që nuk vjen me votat të ndeshme dhe nuk vjen, nuk ju shërbej qytetarët me ato dërzohet. Nuk kam nga ta di këtë. Nuk do ta kesh shansin të shkosh te vota radhën tjetër sepse do të rrëzohesh pas ku ke vota dhe do rrëzohesh. Do të shkosh dhe që do rrëzohesh. Dhe mbaj mend këtë që po them unë. Do të rrëzohesh. Do të rrëzohesh. Do të rrëzohesh me do të rrëzohet si do rrëzohet revolucion qytetar. Demokratik. Si është ky revolucion? Edhe qytetarët si do jetë po, demokratik dhe qytetar. Me votë, me votë. Nuk po flasim me kanik ato revolucionet bolshevike e proletari kanë. A me votë do shkojmë? Ne flasim për një po shumë me votë flamur revolucion demokratik. Revolucioni demokratik është çfarë është? Orientimi i frymës protestës dhe revoltës popullore. Kjo është e votë pra me 25. Jo mor zotëri se kemi brakonda, do ta shohësh ti. Do ta shohësh sepse kështu, siç po vjen ti qytetar ta thash. Atësh, unë nuk kemi pra fushatën elektorale. Jo, jo, jo. Unë e di që kam marrë zgjedhjet. Ti e di shumë mirë që e di, po të them unë një gjë. Ato deklarata nuk janë të rastishme. Ato deklarata nuk i thot thjesht ambasadori. Ato deklarata vinë nga Departamenti Amerikan i Shtetit dhe janë dy deklarata shumë të forta. Ne do t'i përkthejmë. Brenda 3 ditëve zotëri. Do t'i përkthejmë si duhet ato. Përkthimi është shumë i thjeshtë. Nuk ke shans ti. Shtet ligjor flamur. Të vësh shtet ligjor se të ke bërë shtet bandash. Dhe që shqiptarët qeverisin krimin dhe të qeverisin vet, duhet të ikë shteti bandave së bashku me bandat. Ky është mesazhi që tha ambasadori në emër të Departamentit Amerikan Shtetit zotëri. Ndaj përgatituni. Ti nuk e di këtë, po kryeministri që është i nxirr që nga dita që kanë marrë zgjedhje deri sot, di pak më shumë se ti. Kaq po të them. Po sigurisht që kryeministri di më shumë. Po, kaq. As se vendi shqip që kryeministri di më shumë se unë. Tani në fakt unë shoh një ekzaltim të opozitës dhe kënaqet kur e nxjinin vendin e vet. Kënaqet, ë? E ke pa sa përmendin krimin organizuar, bandat, familjet mafioze, këtu si jetohet, këtu gjitha. Kur ishit në opozitë? Këtu knaqen këta. Shoh një ekzaltim tyre dalin kur se më shty ambasadori ishte bashkuar të opozit mo zotri. Me vrap. Po Departamenti Amerikan i Shtetit është opozit mo zotri. Po Europoli dhe Interpoli mo zotri opozitja mo zotri. Po qeveria e Mbretërisë Bashkuar opozit është mo zotri. Ekstradimi me Anglinë. Po qeveria e Hollandës çfarë është mo zotri? Opoziti i ditit. Kuptoni këta nga mëngjesin dar. Mirë Shqipëria që ka boll halle, se ka halle, ky vend ka halle. Ky vend ka probleme me shtetin, ka probleme me krimin, ka probleme me pakosin. Po që nuk i qeveristin, ju keni shtuar krimin të rrisë shqiptarve. Këta tani, basi u kanë shteruar gjithë mjetët politike, sepse janë rëzuar me 800.000 vota tani janë në 74 mandate, do t'i bëjnë shqiptarë në Europë, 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 si krim e pik shqiptarë, si kur ne shqiptarë që nuk ka siguri në këtë vënd, a e diti që sot në këtë tavolin flitet për tikum nga Shqipëria se ndjen njëzë të sigur, ta bëjnë si vatra e krimit në Europë, ja kjo është opozita jonë dhe është fatkeqësi në fakt. Unë për vete nuk them që ne lulëzon këtu, jemi këtu është mrekulli. Që ne kemi arritë Gjermaninë, Francën, Hollandën. Jo mor jo ka krim. Ka kanabis koncesione. Ne po përballemi me para nga droga. Ne nuk po themi sikta që po shohësh para. Jemi shteti i dytë. Ne po flasim për qytetarët Gjermanisë. Ne po flasim për Gjermanisë. Ne po themi jo mor jo jemi në Shqipëri. Të cilët janë ditë në Shqipëri. Jemi në Shqipëri dhe kemi përgjegjësi para shqiptarëve për të bërë ato reforma për cilat na kanë dhënë mandatet. Tani ky thotë çfarë reforma është bërë në 4 vjet? Me revolucion. Që të besoj kush do të bëjë reforma tim. Dhe thotë ç'është revolucioni demokratik? Kur grupohen thotë energjitë popullore thotë futen me një kanal. Tani unë e di që zgjedhjet mbaruan, do shkojmë prapë për 18 muaj zgjedhje, zgjedhje lokale janë shumë të rëndësishme dhe aty do të jetë sheshi dhe Mejdani. Çfarë do të bëjmë ne dhe a do të na besojnë shqiptarët në zgjedhjet lokale dhe çfarë opozitë do të bëjnë këta dhe sa bashki do të marrin? Mas 2 vjeç, 4 vjeç do të vinë zgjedhjet politike. Kështu madhe në një demokraci forcat. Jo me llafe. Kështu që unë them që e ftoj zotin Noga, e ftoj zotin Noga në fakt, se është në kryetari i Komisionit Sigurisë Kombëtare dhe është një nga komisionet më të rëndësishme të kuvendit. Hajdeni t'i adresojmë shqetësimet për krimin. Unë jam shumë dakord me zotin Noga që kur të ketë një tronditje të situatës dhe trendin në Shqipëri të bëhemi bashkë. Po po, edhe ministri i Brendshëm t'i kërkojmë llogari, edhe kryeministit, pse jo? Se në fund fundit janë jetë njerëzish ato që humbin. Prona, pasuria, jeta, jon kapital. Jon kapital. Dhe, po nuk bëhet kështu.
njëra palë hidh baltë, pala tjetër mbrohu. Nga të mbrohemin e tani. Prej këtyre, prej krimit, apo... Jo, prej krimit mbrohë, si s'ke nevojt mbrohë, si krimit mbrohë, ti ka mbrojtjet, ka punë pushtet krimit. Tani ne kemi thonë, hajdeni, nuk ke nevojt mbrohë, ka punë pushtet krimit. Strategjit tona... Zotri, ty i t'ka sënë pushtet paraja drogës dhe krimi, pare s'ke të mbrohë. Shepushtet pushtet o flamur, e dini madhe i vogën këtë vend flamur, Partia Socialiste, mbas 4 vjeç qeverisje i ngriti mandatet nga 68-74. Çfarë thotë do të bëjë më? Po leçat pse s'u ankove? Pse s'u ankove? Çfarë thotë? Çfarë thotë? Po i pranon edhe paçë ato apo jo? Bili shtrëngove edhe dorë. Hera e parë, hera e parë që ne bëmi gjë të mirë bashkërisht. Bëmi gjë të mirë ne. Se nuk besoj se pa Shqipëri pankarta e banderola që ishin lek shqiptar. Lemo këto okay. Po se pak kërë shkuar në në rëgët. Atere, reforma në drejtësi, apo a do ja fund krimit organizuar në vënd, janë minutat e fundit ku mund të klikoni për sondajin e Balkan Webit, po? Ne i kemi dhënë gjithë supportin maksimal të mundshëm dhe të nevojshëm reformës në drejtësi. Ne si opozit. Majoranca, si që thasht, tashti po i vendër këmbëza për ta shkatruar dhe për të mos lejuar që të funksionojë dhe të ecë. Arsyet dihen, sepse së bashku me krimin, do shkojnë edhe para drejtësisë, do shkojnë edhe bosët. Patjetër, gjithë. Edhe bosët. Dhe bosët janë qeveri. Bosët janë politikë. Harrojeni ju që ka ndonjë vend në botë që krimi merr supergjiro të tilla, sa që godet policin, si a i rasti Elbasanit, pa suport politik. Këtë nuk besoj që ka naiv që e pranon dhe e beson. E kor, ka një hetimat. Të lutëm, tjere hetimit, nuk hymë në hetimit teknikalitetet, nuk hymë atë punë fare unë, ka një hetim. Ka një hetim, për shdo gjë ka një hetim, në fund nuk ka asë i përfundim, në këta 4 vjetë. E dini zonja, po jo, për shdo gjë kanë hapë nga një hetim, dhe në fund nuk ka asë i përfundim. Me 10 rast mos hynë debate, se kanë prish provat, e s'du t'hynë atë debate teknike. Mos hynë, mos hynë. Ka një gjë shumë më thelbësore në këtë histori. Krimi sot është i fuqishëm, sepse ka support politik nga qeveria. A e dini ju, po të shkoni në çdo qytet Shqipëris, do t'ja përmendni me gisht, që kjo band ka marë kaq tendra këtu, Kjo band, kaq tendra. Nuk ka më. A dini ju që nuk guxon biznesi me hyrje konkurrentë për tendra, se i marrin gjitha tendrat bandat. Kush mund më flasë mua këtu, pastaj për drejtësi dhe për shtetë. Ta bëj një bashkim, një reformë drejtësi, dhe para përgjegjësis, do qëjë para hekurave edhe bandat, por do qëjë para hekurave suportusit, bështetësit, dhe komandusit e bandave. Ndaj sot majoranca është e tmerruar dhe bën gjithë shka ta bloke këtë proces. Ndaj më në fund njëtin mendim me Zotin Noka. Të bashkojnë forcat që të shëjnë para drejtësis këdo që në këto 27 vjetë ka abuzuar me taksa e qytetarve shqiptar dhe me tenda dhe me leke taksa paguzve shqiptar. Ke 4 vjetë ke pasot të që qosh para drejtësis, po tani ka ardhë rava që të shkojnë ju para drejtësis edhe pandaj jeni shqesuar. Apo s'ka kollaro, krimi është krim, ka një ngjyrë. Në politik apo jashtë politike, të bashkojmë forcat dhe energjit, të japim suportin për reformën në drejtësi. Ndonjë me këtë kryeministë të qeveria, mendoni ju? Ti çojmë atje para se ndajmë një ndihmë me këtë. Dhe unë jam i bindur që se flamuri e ka këtë. Më në fund bazë 2 orësh të pak një ndihmë të bashkët e kanë atë. Ai bindur që kryeministi do ja fund krimit organizuar në vend. Jo me 73% dhe po me 27% do janë përgjigjet tuaja. Faleminderit që na ndoqët të nderuar teleshikues, është e pamundur ta mbyll ndryshe. Faleminderit Lala, faleminderit Manja, faleminderit Noka. Shihemi nesër në mbrëmje me studion e hapur.